e shikues ju flas ka studio emisionit opinion si çdo thon marr mërkur në orën 22 dhe tende në orën 21. Ditën e mërkurë të javës kaluar, pra thuajse një javë më parë, Gazmend Bardhi ftuar në studion e emisionit Opinion për çështjen e marrëveshjes midis Partisë Demokratike e Partisë Socialiste deklaroi që kishte mbetur pezull një gjë, të cilën ne kishim diskutuar që do ta që ai do ta sillte si denoncim në studion e emisionit Opinion që në muajin tetor. Për arsye të zhvillimeve politike kishte mbetur pezull, javën e kaluar Bardhi deklaroi që do të vinte për të bërë këtë denoncim në studi, denoncim sipas tij për një familjar të kryeministrit Rama. Unë i kërkova pra që denoncimit mos vinde drejt për drejt në emision për arsye se gazetarët duhet ishin të përgatitur me faktet, kështu që sot është bërë një konferencë shtypi me pikat kryesore që të ftuarit në studio të ishin të përgatitur për të ballafaquar me pyetje përgjigjet atë. Sot, në emisionin e sotëm, do jemi, pra Bardhi do tjetë për 1 orë 35 minuta të pandërprerë me reklama publicitare në denoncimin e ti që është bërë publik sot në orën rrethorës 13:30 në selinë e Partisë Demokratike, do të vijoj pra në një panel me 4 gazetarë. Zoti Bardhi, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, zoti Fevziu, faleminderit. Në studio, po ashtu janë Iris Luarasi, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Spartak Koka, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Baton Agjiu, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Eni Ferati, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. 1 orë 35 minuta do të jemi me denoncimin e Bardhit. Në pjesën e dytë ne kemi dy histori në fakt sot, nga ato që zakonisht kemi ditën e njëjtë. E para është një histori shumë interesante, është historia e dy vëllezërve Korçar, njëri prej cilëve mori gjithë lekët që familja i dha për vitin e tij të studimeve si student në Tiranë për të investuar një biznes, me shumë peripecis, bashkë me vllajin hapën një biznes këpucësh i cili rezultoi suksesshëm dhe mbas disa vitesh në këtë biznes suksesshëm ata kanë ndërmarrë një nismë të çuditshme. Të dy bashkë kanë vendosur të prodhojnë këpucën e parë 100% made in Albania, e cila do të shërbejë për tregun ndërkombëtar në të gjithë botën, por kryesisht për tregun italian. Pra mbas shumë vitesh që shqiptarët kanë veshur pafund këpucë italiane, një këpucë e prodhuar në Shqipëri nga dy vëllezrit, Gulian dhe Fation Poçi, do të kalojë tashmë në perëndim. Pra pasi patën sukses me Poçi Outlet dhe me Poçi me kompaninë e shitjes këpucëve, ata kanë kaluar tani në markën Di Fratelli, një dizenjim komplet shqiptar dhe më pas pra së bashku me asistencë të dizenjatorëve italian, por prodhim shqiptar dhe do të i destinuar për tregun ndërkombëtar. Është një histori e rrallë, që shef si sipërmarrës shqiptar po tentojnë dhe tregun ndërkombëtar ndiqni historinë, është shumë e veçantë historia e Fation Poçit, por edhe vllajit i Gulianit, që nga nisjet dhe deri te tentativa për të çarë në tregun ndërkombëtar. Ndërsa në pjesën e tretë, Alket Islami, një prej njerëzve të vjetër të emisionit Opinion, që ka mbushur 30 vjet që fluturon mbi qiellin e Shqipërisë, ka bërë një dokumentar titulluar Tirana from the Air, një dokumentar me foto dhe video që prej vitit 1994 e deri në 2024. Ai e ka promovuar dje dokumentarin e tij, do të jetë ai në studion e emisionit Opinion për një intervistë të shkurtër dhe dokumentari i tij Tirana from the Air me Alket Islami, një dokumentar prej 15 minutash dhe një intervistë vetë me Islamin. Rikthehem tashmë tek tema e sotme. Ndërsa ishim duke përgatitur emisionin, do të detyrohem t'i ha 3-4 minuta Bardhit. Prokuria e posaçme ka çuar mbas pra me mas në arrestit Burg, më nxirr pak materialin, lutem, Burg pa afat dhe me detyrim paraqitje, më nxirr pak pesën, lutem, një sër ish zyrtar është lart të Bashkisë Tiranës, ndoshta edhe zyrtar sepse jo të gjithë di statusin, Redi Molla me arrest me Burg, Taulan Tusha, ky është ndërkohë në Burg, po sërish me mas në arrestit me Burg, Mariglen Qato arrest me Burg, Eglantina Zere, detyrim paraqitje, Anton Punavia, detyrim paraqitje, Debora Keçi, detyrim paraqitje, Nestor Muhamet Llari, detyrim paraqitje, Julian Zanaj, detyrim paraqitje, Albano Janku, detyrim paraqitje. Bëhet fjalë për një reaksioneve të mëdha histori që është paralajmëruar në studion e emisionit Opinion, ko më parë nga një sër gazetarësh, por edhe nga provajsues Partisë Demokratike Belind Kliçi dhe Agron Shej, kanë folur në studio për këtë çështje, bëhet fjalë për firmën e famshme 5D. Për arsye se sot ne nuk mund t'i kushtojmë kohë, do merremi javën e ardhshme me të dhe me arrestimet e disa niveleve të larta të administratës të bëra së fundmi nga Spaku, por meqë Ferhati është këtu, nuk e di nëse mund më bësh një shpjegim të shkurtër dhe përmbledhës. Pse bëhet fjalë Ferhati? Atëherë bëhet fjalë për një hetim të nisur vitin e kaluar, kryesisht nga prokuroria e posaçme, mbi bazën e raportimeve mediatike dhe deklaratave publike, bashkë me këtë procedim është bashkuar dhe kallëzimi i Belind Kılıçit në maj të vitit të kaluar. Dhe nga hetimi i nisur për shkeljet për asistentarve dhe korupcion pasiv i zyrtarëve të lartë, e gjithë skema vërtitet tek dy persona. Redi Molla, ish drejtori i ujësjelljes kanalizimeve Tiranë, ka 3 vite që është larguar nga detyra, dhe Mariglen Qato, ish drejtor i shërbimeve mbështetëse pranë UKT Tiranë dhe ish drejtor i
Këta akuzohen për periudhën që kanë qenë drejtora në bashki? Atëherë, bëhet fjalë për 9 procedura tenderimi nga vitit 2016 deri në vitin 2020, që këta dy shtetas, të cilët kompaninë 5D Construction, e cila më herët ka patur dhe dy emrat e tjerë, Igor Electric dhe Vas Construction, ne kishin regjistruar në emër të individëve të tjerë lidhje shoqërore të tyre. Pra që ishin po quhen pronar fake? Ishin pronar fake, por në të vërtetë këta dy individë zotronin gjithë kompaninë. Çfarë ndodh tash? Shtetasi, vetëm shtetasi Nestor Muhammed Lari nuk është zyrtar, është administrator i kompanisë 5D Construction. Kjo kompani. Çfarë do të them 5D? Akuzat politike i kanë vënë emrin 5 drejtorët. Megjithatë, kjo mbetet për të parë rrugës sepse po thoja që gjithë personat e tjerë më pas, duke nisur nga Eglantina Zëre, e cila ka qenë ish drejtoreshe Tirana Parking, sot drejtoreshe gjelbrimit dhe është aktualisht drejtoreshe? Është drejtoreshe dhe është edhe për masën, ka as masës detyrim paraqitje, ka dhe masën e pezullimit të ushtrimit nga detyra. Enton Punavia, drejtor aktual është akoma drejtor? Po, i trafikut dhe transportit. Debora Keçi, drejtoreshe e... Po, Debor në njënë, se ka qenë studio disa herë. E klubit sportit Tirana. Julian Zanaj, funksionar pranë prokurimeve publike dhe Albano Janku, inxhinier pranë kompanisë. Tani çfarë ndodh? Pra akuzat janë që kanë dritur një kompani, dy personat i pari dhe i treti, më the, po? E cila është një kompani fake, pronarët real janë këta, por e kanë përdorur me emra të tjerë. Pikërisht. Dhe kanë marrë tendera nga bashkia? 9 tendera janë verifikuar deri më tani. Në fakt ka edhe një sasie. Atëherë, nuk është bërë një algoritëm, un kam pyetur në fakt në SPAK, më kanë thënë që bëhet fjalë për disa milion euro, sepse ka dhe tendera të tjera të cilët po verifikohen, ndërto dhe tendera të cilët janë lëshuar nga autoriteti kontraktor vetë bashkia Tiranë. Janë tendera të cilat po verifikohen dhe sipas grupit hetimor, kjo është një çështje e udhëhequr nga prokurori i SPAK Lodian Brau, masat janë lëshuar ditën e djeshme në dhomë siguri, në dhomë në këshillimi nga gjyqtarja Rudina Palloj dhe me gjithë gjasat paktën edhe nga njoftimi i zyrtarit SPAK të lihet kuptohet që mund të kemi edhe persona të tjerë të cilët do të vijnë nën përgjithësi. Mund të kemi edhe persona të tjerë? Patjetër, sepse po verifikohen një sër tenderash të tjerë. Kemi vetëm 9 tendera, por shkohet për persona të tjerë apo përgjegjësi e shtuar për këta persona. Bëhet fjalë për kompaninë 5D Construction sot apo Igor Electric apo e cila mund të implikojë dhe zyrtar të tjerë po. E cila pikërisht gjatë kësaj periudhe 2016-2020 mund të ketë përfituar tendera të tjerë pikërisht jo vetëm nga Bashkia e Tiranës, por po shikohet nëse është shtrirë edhe në institucionet e tjera ku kjo kompani. Ndërkohë Taulan Tusha është në një akuzë për inceneratorin e Tiranës. Fakt, zoti Tusha është në një masë arrest me burg aktualisht i paraburgosur për inceneratorin e Tiranës, i është komunikuar masa e sigurisë në qelit e paraburgimit. Çfarë ka ndodhur? Para se të vinë këto arrestime, SPAK, byroja kombëtare e hetimit, kanë kryer bastisje të disa banesave zyra e tjerë me radhë. Janë gjetur fat batoni këtu studio pse besova unë. Janë gjetur fjalët zakonisht. Po, janë gjetur komunikime të disa prej zyrtarëve të bashkisë, pra as Redi Mollës, as Marie Glenqatos, por individëve të tjerë të cilët kanë qenë pjesë e komisionit të vlerësimit të ofertave, të cilët mbanin komunikime me administratorin e kompanisë 5D, zotin Nestor Muhammed Lari, duke folur për mënyrën se si do të çepinin letrat, po themi, për marrë pjesë sepse tenderi zhvilloi, pra në procedurë rregull në pamje të parë me kompani të tjera garuese, por kjo kompani favorizohi pikërisht nga zyrtarët e bashkisë dhe madje për zotin Tusha. Në fakt, thuhet se ai ka firmosur edhe pse ka patur informacion dhe ka patur DNI që pas kompanisë 5D ishte pikërisht Redi Molla dhe Marie Glenqato. Atëherë nuk dua të zgjatem më shumë, do merrem javën e ardhshme me këtë çështje sepse është nuk dua të marr kohë nga po e quaj emisioni janë anoncuar kompar me Bardhin, pra që prej tetorit i kemi folur, rikthehem tek pjesa kryesore. Bardhi, ju keni dalë sot dhe në konferencë shtypi, a mund të më thoni përmbledhtasi cili është pretendimi juaj, po në mënyrë të përmbledhtas, në mënyrë që të shkojmë pak nga pak tek gjitha. Spari nuk kam bërë asnjë pretendim, zoti Fevziu, sepse pretendimet kanë qenë prej vitesh për përfshirjen e vllajt të kryeministrit Olsi Rama në laboratorin e Xhibrakës, pra ka patur gjithmonë, po themi, akuza politike në raport me këtë çështje. Ajo që un kam bërë sot është një analizë plot e të dhënave dhe dosjes penale dhe i kam krahasuar me të dhënat personale të sistemeve shtetërore që përdor vllai i kryeministrit. Nga dosja penale rezulton që prokuroria në rastin e laboratorit Xhibrakës pasi arrestoi 9 persona, të cilët më vonë edhe u dënuan. Çështja e Xhibrakës është e vitit 2015, janar 2015, mos gaboj.
arestoi. 14 janar 2015, ka filluar në 2014-ën dhe po, është regjistruar çështja, por ekzekutimi është bërë. Në atë kohë është deklaruar që policia ndryri më shpejt dhe nuk arriti që të shihej se ku po shkonte droga në Gjermani. Eksakt. Dhe në kuadër të atij operacioni, prokuroria arrestoi dhe më pas gjykata dënoi 7 shtetas shqiptar dhe 2 shtetas kolumbian. Ndërkohë që në dosjen e prokurisë flitet për një person të pa identifikuar nga policia, pra prokurorët janë kujdesur që këtë faturën e mos identifikimit po, të personit t'ia lënë policisë së shtetit, që është sigurisht në varësi të Edi Ramës, dhe rezulton që ka hapur një dosje të veçantë, pra një procedim po, penal të veçantë, unë do ta lexoj nga dokumentat shtetërore që të kemi mundësi. Kaloni pa kamerën në anën tjetër sa të marr celularin. Po. Ti referohemi fakteve. Po. Po. Pra në vendimin e gjykatës për dënimin e antarëve që u arrestuan, thuhet ndër të tjera se në datë 8 mars 2016, Prokuroria për Krime të Rënda ka ndarë procedimin për bashkëpunëtorin e paidentifikuar, duke emruar me numrin 335 fraksion 1 procedimi, për cilin ka vlerësuar se kishte nevojë për hetime të tjera lidhur me identifikimin e këtij personi. Dhe në dosjen dhe raportet e policisë, ky person identifikohet si personi moshës 45 vjeç, pra policia dhe prokuroria din eksaktësisht moshën e personit, me flokë të shkurtra, pra din edhe pamjen e tij, e kam parë se kush është personi, dhe që përdor mjetin foristrat me targ AA653DM. Pra në këtë rast, ka munguar vetëm emri. Mjafton të verifikosh të dhënat e të vllajt të kryeministrit dhe ka një përputhje me të treja cilësimet me të cilat prokuroria i referohet ti personit pa identifikuar. Spari, Olsi Rama ka lindur në 9 shtator 1969. Dhe në periudhën që flitet, pra dhjetor 2014 janar 2015, ka qenë eksaktësisht zoti Fevziu 45 vjeç. Edhe unë 45 vjeç kam qenë atë kohë. Po, po ti nuk e përdorur makinën AA. Jo, po me mosha nuk është tregus. Eksakt, ato kam thënë në deklaratën time sot për ta mbaroj gjithë analizën. 45 në atë kohë ose sot jam 45. Në atë kohë. Po, dhe ai sot nuk është në të njëjtën moshë. Zdyti, besoj ti e nje, është një person me flokë të shkurtra, po mund t'i tregoni dhe fotografinë, dhe rezultojnë qartësisht që është një person me flokë të shkurtra. Por ajo që i mbi vendose tyre të dhënave që mund t'jenë të rastishme me çdo person tjetër, ka të bëjë me faktin se sipas të dhënave të sistemit TIMS, person i pa identifikuar përdorues i makinës me targa AA653DM rezulton të jetë shtetasi Olsi Rama. Këto janë të dhënat e sistemit TIMS, pra nuk janë shpikur nga Gazmend Bardhi. Olsi Rama ka përdorur automjetin që referohet në dosje që përdore nga ky person i pa identifikuar e përsëris. Prokuroria specifikon, ne nuk kemi kryer veprime, policia e shtetit, pra që është në varësitë e Edi Ramës, oficerët e vëzhgimit, na raportojnë që nuk e identifikojnë dot të personin, din vetëm që është 45 vjeç. Tani, a ka shqiptar që mund besoj që policia arrita dalloj një person në pamje, arriti caktoj moshën fikse, pra se nuk ka thënë rreth të 40-tave, po rreth të 50-tave. Ka thënë është i moshës 45 vjeç. A mund t'i caktosh dikujt moshën pa e ditur kush është? Ndërkohë që emrin nuk ja kanë vënë. Emrin ja vë sistemi TIMS, sepse përdorimi i makinës me këto targa është bërë nga vllai i kryeministrit. Përdorimi i makinës apo pronësia e makinës? Përdorimi i makinës. Pra ka e makina. Kujt është makina? Pronësi në verifikimet që kam bërë unë gjatë këtyre kohëve të fundit rezulton një zonjë sikundër në makinën tjetër, sepse nuk është vetëm një makinë që është përdorur. Pra do dal edhe te dhëna e dytë që përkon me përfshirjen, sepse e njëjta makinë e përdorur nga ky personi i pa identifikuar. Ky person 45 vjeç si, është përdorur si drejtues i saj apo ka qenë pasagjer makinë? Si drejtues. Po? Është drejtues i makinës. Ka kaluar pikat e kufirit të Republikës së Shqipërisë me këtë automjet. Të njëjtin automjet për koincidencë rasti tjetër e përdorin dhe tre
antarët e tjerë të grupit kriminal, cilët janë identifikuar. Pra, tre të tjerët janë identifikuar, personi katër i pa identifikuar që ka përdorur makinën, rezulton të jetë Olsi Rama. Bardhin, nga djenia ime, po mësoj gazetarët e Kronikës duhet ta dinë më mirë, ky nuk është një denoncim që ka ardhur nga policia shqiptare, por ka ardhur nga policia gjermane. Nga policia gjermane, po. Dhe policia gjermane ka identifikuar edhe personat e përfshirë në aferë. Jo. Pse do ta kursente vllajën e kryeministrit policia gjermane? Nuk është e vërtet. Policia gjermane dhe dhënat që kanë ardhur nga autoritete lizbatuese gjermane bënin fjalë për identifikimin e një grupi kriminal dhe kishin identifikuar vetëm kokën e këtij grupi, që ishte Genci Xhixha, madje edhe partnerët ose partneret e tij në Gjermani, nëse më shkujtoi unë nga emisioni që kemi bërë, e kishin përgjuar në Gjermani, e kishin përgjuar me Genci Xhixha. Po Genci Xhixha nuk është rënë fillimisht në, më fal zoti Bardhi, nëse më lejon. Po. Dosja që kanë vërritur nga prokuroria e Hanoverit, zyra kundër narkotikëve, ka ardhur informacioni vetëm për dy persona fillimisht. Që ishin? Në prokurorinë e krimeve të rënda, që ka qenë shtetasi Ilir Hyseni, i cili njihet edhe me emrin Bali Meta, dhe një shtetase Pranvera Evelyn, ose me emrin Naga, rezidente në Gjermani. Gjermani, po pra ishte një burrë dhe gruaj që i takonte. Ka qenë ky informacioni vetëm që kanë vërritur në prokurorinë. Po, këta ishin të dy në Gjermani. Po, kontaktet i kishin, a mund ta sjell pak? Dakor, jo, dakor, po thjesht për këtë moment. Pra kontaktet i mbanin me kokën e grupit kriminal të dy shtetasit që përmendi Eni, që ishte Genci Xhixha. Pra këto ishin vetëm tre personat që kishte identifikuar autoritetet lizbatuese. Në kuadër të këtij informacioni, prokuroria krimeve të rënda ngarkon oficerët e policisë gjyqësore, pra oficerët e vëzhgimit, sepse përgjimet e autoritetet lizbatuese gjermane tregonin për një takim të antarëve të këtij grupi një ditë përpara se të kryhej ndërhyrja e policisë për arrestimin e tyre, pra në 13 janar. Dhe policët apo oficerët e vëzhgimit mbanin shënim çdo antar të grupit kriminal që hynin në një apartament që sipas prokurisë ishte baza ku mblidheshin dhe organizonin gjithë punën për laboratorin në Tiranë ky grup kriminal. Atë do një pyetje. Identifikohen vetëm Mikalizoj Ferziu. Identifikohen të gjithë kush ka hyrë me emër, mbi emër, mosh, fotografi e me rall. I vetmi person që nuk identifikohet sipas dosjes së prokurorisë është personi i pa identifikuar i moshës 45 vjeç me flokë të shkurtra, përdorues i automjetit AA653. Tre pikë pyetje brenda gjithës logjikë. Se ju kuptova. E para, po thuaj se të gjitha çështjet që kanë tentuar të mbulohen në Shqipëri janë zbuluar me kalimin e kohës. Që do të thotë, ka pasur policë të operacionales, policë të përgjimit, prokurorë që janë marrë me çështjen, në rastin për shembull të Habilaj dhe në Vlorë, edhe pse u mbajt një periudhë kohë, doli Zagani dhe denoncoi. Për çështjen e fushkrujës doli një oficer tjetër, vjen keq se kujtoi emrin e denoncoi. Emiliano Numa. Si? Emiliano Numa. Po. Ndërkohë, për çështje tjera ka dalë policë që kanë denoncuar afera. Si që nga kjo histori që për 10 vjet, 9 vjet po themi, 9 vjet e ca muaj, kjo çështje, megjithëse janë përfshirë kaq shumë persona, policë, prokuror nuk paska dalë. E pranojmë logjikën që shteti e ka fshehur, po dikush do e nxirrte në media. Pyet argumenti i parë, që është argument logjik. Ata jepi ti se t'jap argumentin kundër, kundër argumenta. S'pari një kjo nuk është histori që thuhet për herë të parë. Sot kanë dalë dokumentat. Por informacioni që vllai i kryeministit ka qenë i përfshirë në këtë aferë është që jo, para, si s'ka dalë një policë e ka vëzhguar që toshte e kanë paru. Të nuk di pse nuk ka dalë. As unë prokuror, as unë di, ja ta them mund të prokurorët me që më pyete për prokurorët. Të dy prokurorët janë promovuar nga Edi Rama. Dy prokuror ka pas kjo çështje. Olsian Çela me votë Edi Ramës është bërë prokurori i përgjithshëm i Republikës së Shqipërisë me votë të Partisë Socialiste në kuvendin e Shqipërisë. Dhe tjetër? Dhe prokurori i dytë është prokurori aktual. Po. Është prokurori i kësaj çështje me votë të vllajt Olsi Ramës, është bërë prokuror i përgjithshëm i Republikës. Stafi dëntoni një reagim nga prokurori i përgjithshëm prokurori, mos e kontaktoni. Prokurori i dytë, zoti Fevziu, kujtohet që pat një luftë mes ambasadës Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Edi Ramës për drejtuesin Erit Spakut. Po. Cilin mbështeste Edi Rama në atë garë? Dini ju? Edvin Kondili është prokurori i dytë i kësaj dosje. Pra dy prokurorët që kishin për detyrë të hetonin këtë personin i pa identifikuar 45 vjeç, njëri me votë Partisë Socialiste është bërë prokurori i përgjithshëm i Republikës së Shqipërisë dhe prokurori tjetër
prokurori tjetër është mbështetur në një garë ku Edi Rama hyri në luftë me ambasadoren e Shtetit të Bashkuarit Amerikës për ta bërë drejtues të SPAK-ut. Dhe e vërteta është që të gjithë antarët, me përjashtim të një zonje, të gjithë antarët e Këshillit lart prokurorisë që kishin shkuar atje si zgjedhje të kuvendit të majorancës Edi Ramës, votuan në Këshillin e lart prokurorisë për Edvin Kondilin zgjedhjen e Edi Ramës. Prap jemi në kuadrin e analizës, a mendoni prokurorët pra pse s'kan folur? Ju lutem stafi mundohuni pak për prokurorin e përgjithshëm që ket një reagim. S'ka folur sepse nga kjo dosje, nga prokurori shkallës së parë shkoi prokuror i përgjithshëm i Republikës së Kipris, tjetri nga prokurori zakonshëm kandidonte dhe u mbështet nga Edi Rama për drejtues prokurorisë më të rëndësishme. Ky ishte argumenti logjik. Në vend. Ky ishte argumenti logjik. Kaloi një argument tjetër. Besoj se kundër argumenti ishte logjik. Po, atëherë po jap një argument tjetër i cili është juridik, jo logjik. Okej. Okay. Ktu kam 56 faqe të një vendimi gjyqësor, nxirri pak regjia mas shpinës time, të një vendimi gjyqësor i dhënë në emër të Republikës, për cilës ju jeni antari parlamentit. Në datën 24 shkurt të vitit 2020, para Covidit në atko, ku paditës është kryeministri Edi Rama, dhe i paditur është Lulzim Basha, kryetari partisë tuaj dhe ju keni qenë pjesëtar i kësaj partie. Ka akuzuar për shpifje. Një minutë. Të njëjtin vendim. Të njëjtin vendim. Fabula e publikuar tot. Olsi Rama, vllai i kryeministrit Edi Rama, se ta shpjegoj. Po le ta mbaroj. Ka qenë një ndër personat kyç të fabrikës kokainës në Xhibrak. Eksaktësisht të që thatë ju. Un kam dokumenta. Personi korruptuar. Më çoj mua vllajt i cili nuk është asgjë më pak se person kyç. Un kam dokumenta të më çoj për prodhimin kokainës në vend. Si? Un kam dokumentat, ashtu siç ka thënë Lulzim Bashën që lësonte vetëm fjalë në ajër dhe i lindte përgjysëm, un kam dokumentat të më çoj në gjykatë për shkak. Jo, prit ta çoj deri në fund. Kundër argumentit. Zgjidhje faqen e fundit, jo. Mos e vaj dot ka vendosur gjykata me 24 se kemi kohë. 24 shkurt, jo, vetëm një sekond. Okay. Me 24 shkurt, gjykata ka vendosur ta dënoj të paditurin Lulzim Basha me dëm shpërblim 100.000 lekë. Si kishte këtë argument? Me siguri si ka, nuk i ka paguar. Dhe detyrimin e të paditurit të publikoj një përgjigjeshtrim në të gjithë mediat që kanë publikuar deklaratën apo lajmin mbi të. Tani kundër pra, argumente. Ishim te pjesa logjike, dalim te pjesa juridike. Kjo çështje është gjykuar kundër argumenti, jo nuk është gjykuar, ajo është një shpifje pra. Po pra, është akuzuar Lulzim Basha për shpifje dhe ai ka dështuar ta po themi justifikoj denoncimin e tij në gjykatë. Nuk ka pasur to letra që ka mundor dhe e ka dënuar për shpifje. Po t'jap kundër argumentin po juridik. Që një vendim të ngjashëm, për të mos thënë identik, ka Edi Paloka me Sajmir Tahirin. E ka akuzuar Sajmir Tahirin në 2015-ën se kishte lejuar përmes përdorimit makinës ti, kushërin të ti të kryerin trafik droge. Aso kohë gjykata e lartë, për shkak se zoti Paloka nuk ishte oficeri policisë gjyqësore dhe nuk ishte prova dhe pse informacionin e kishte me burime të besueshme dhe më vonë rezultoi i vërtet, është dënuar si Lulzim Basha për shpifje. Ama pas 4 vitesh u dënua Sajmir Tahiri eksaktësisht për atë akuzë që kishte bërë. Se duhet të priste 9 muaj Edi Paloka. 9 vjet, 2 muaj e 15 ditë që ta bëni këtë denoncim. Spari sepse un tani kam rënë në gjurmë të kur e par 5 muaj ke vonuar ti, që ti jemi hapur me është. Ja po ti heq 5 muajt e mi. Po. Në kohën, në kohën edhe në kohën. Jo, jo, në sarop se ti. Në kohën. Sepse në tetor, zoti Bardhi deklaroi që kishte një dokument që donte ta bënte publik. Po pse ti? Pse vetëm ti e media këtu? Ska pas media ti. Premtoi që të unë, e premtoi që do vinte ta bënte. Pari sepse ne kishim, unë kisha dhënë zoti. E premtoi publikisht. E kisha dhënë. Ka gabimisht se nuk kjo vjen si si ka marrveshje. Ja kërkova unë. Një zotim publik dhe ishte e përjashtme biseda pasaj jo. Pastaj atë javë që do bëj drejtimi, do ta bëjmë këtë javë, do ta bëjmë javë tjetër, do ta bëjmë unë që ndrova edhe iku çështja. Unë ndrova fjalës, ja edhe një të fundit dhe pastaj do hyrë në do baton që ja kisha premtuar 6 ditë. 6-ta. Edhe një gjë tjetër. Unë që ndrova zotimin nuk është mirë për arsye se i bie që ke marrveshje me Fevziun për gjëra të tilla. Po çfarë marrveshje ka me? Po duhet të jesh i kujdesshëm edhe me kolegët. Ai ishte në televizor baton, ishte jo marrveshje. Ky ishte në televizor. Fevzo, unë po du me rujt kolegun, jo marrë zotimin. Jo, ishte një politikan. Sepse duhet të jesh në kontekst. Në muajin tetor, zoti Bardhi tetor, një minutë. Tetor. 10 orë thot. Jo, jo, tetor sepse ishte koha kur ndalua Berisha dhe për këtë arsye. E kam çartun e masa. Apo 10 orë, po 10 orë. Ishi kus. Sot që e ja po ja shpjegoj unë shikuesit. Në muajin 10 orë zoti Bardhi ishte në lidhje jon studio, deklaroi që ka një denoncim fort për kryeministrin që donte ta bënte atë moment. Atë moment ne nuk ishin përgatitur për denoncimin dhe unë i thash do vish javën e ardhshme,
sepse të përgatitemi për çfarë është. Bardhi e premtoi. Ditën që Bardhi do vinte, ndodhi ndryshimi i masës arrestit për kryeministrin dhe ne u detyruam ta shtym ish kryeministrin. Fal, u detyruam ta shtym dhe u shtyi. Javën e kaluar kur ishte Bardhi këtu, tha që kam një premtim, s'më nuk e ke mbajtur premtimin dhe i thash hajde javën e ardhshme. Që i s'ka lidhe. Ndërkohë ka dhe një reagim fundi dhe pasaj ja lë. Më nxir pak gjashtën, ka një reagim pak minuta më parë të vllajit kryeministit Olsi Ramës, i cili thotë: "Nuk jam as i shokuar as i habitur nga kjo rinxjerrje e një akuzë të përsëritur vitën e parë prej njeriu që nuk ka lënë pjesë familjes time pa prekur pa burrisht. Futja e njerëzve të familjes tonë, nga babai ndar nga jeta para se Zahedi të merrte detyrën, tek i biri kur ishte vetëm 10 vjeç në çorbën e thashethemeve dhe akuzave nga më monstruoze që kundërshtarët e tim vllaj sajojnë, se s'din se si ta mundin atë me votë, është një mizerabilitet njerëzor që ne fatkeqësisht e kemi pranuar si një realitet, për të cilin duhet me domos ta ndryshojmë sa nuk është shumë vonë. Deri më sot nuk isha marr asnjë mundim t'ju përgjigjesh akuzave drejt meje, i ndërgjeshëm se këto ishin dhe janë pjesë baltës politike ndaj tim vllaj dhe jo ndaj meje. Kush më njeh e di sa i pastër jam dhe sa kjo balt nuk më përket, ndaj dhe nuk kam dashur ta hedh mbrapsh. Të njohësh njerëz dhe ma e dje, edhe të uftosh me ta në ndonjë rast apo në shumë raste, nuk është as diçka për të cilën mund të marrësh leje apo të japësh llogari kujt, as diçka që të bën fajtor për çfarë do faji dikush prej tyre mund të kryej në jetën e tij personale. As nuk e mohoj dhe as nuk kam asnjë arsye të afshe që un kam njohur në distancë një nga personat në fjalë, po as pak atë për të cilin më aq zellë dëshirë më akuzon ky kanakari atij sharlatanit famkeq që na ka sulmuar me qindra herë familjen, ndërsa bën tani prokurorin politik për një çështje të hetuar dhe të gjykuar ku un s'kam kur far lidhje. Megjithatë, s'është as puna ime, as natyra ime të jap e marr. Me burra si shtot populli, s'kan që bëjnë gomarit dhe i bjen samarit. Unë kur s'kam pasur punë me këtë shtet që kur ikan vitin e mbrapsh 1997 në kushtet e kërcënimit të jetës dhe pasi jam kthyer në këtë vend ku drejtoi klubin e futbollit Partizani. Jam krenar për tim vllaj, votoj me kënaqësi si pjesë e shumicës shqiptarëve për kaq vite dhe ja bëj halal pjesën time të baltës familjare për shkak detyrës ti. Po as jam përfshirë ndonjëherë me politik apo me hallet e punës ti dhe as i kam shkuar ndonjëherë në zyrë apo kam kërkuar ndonjëherë prej ti ose ministrave ti ndonjë favor. Për shembull, më vjen keq që prej vitesh klubi Partizani kërkon pas sukses nga Ministria e Mbrojtjes kthimin e disa barrakave të shkatruara të ushtrisë në terren sportiv për t'ia bashkëngjitur kompleksin sportiv që presidenti i klubit i ka investuar vetë dhe asgjë nuk lëviz. Në vitin 2025 Shqipëria do të mirëpresë Europianin e trinjve U17 dhe stadiumi Partizani është përzgjedhur si një nga stadiumet e këtij kompeticioni që vjen për herë parë në Ballkan. Uroj që qeveria t'i japë më në fund Partizanit ato barraka që kalben mbi tokë pas një ushtar rrotull tyre që klubi ynë të krijoj një hapësirë të re të gjelbër për më shumë djemtë të vajzave të luajnë futboll. Ndërsa për sa i takon lidhjeve tona me drogën, ato janë po aq të vërteta sa lidhja me të vërtetën e këtij paburrit që më akuzon. Kështu që edhe kaq sa i kushtova këtij teatri kukullash e shpenzova vetëm në emër dinjitetit rolit tim si drejtues i një klubi futbolli, ku racizmi dhe droga konsiderohen armiq të njeriu dhe shoqërisë. E para e njerëzve Fevziu, sinqerisht mu duk se ku po lexoja identik të njëjtën reagim, është e njëjta dorë që i shkruan të deputetëve dhe ish deputetëve të kryebashkiakëve dhe ish kryebashkiakëve që sa herë unë denoncoja për prekje nga ligji dekriminalizimit, shkruanin hartime me të njëjtën gjuhë si kjo. E dyta, absolutisht tokfjalësha që përdoren aty njohjen në distancë, i kam gjuar qoftë ku janë bërë akuzat ndaj Sajmir Tahirit, nxirrni reagimet, përdorin po të njëjtën tokfjalësh. Të njëjtën gjë ka thënë Arben Ahmeta, i kam njohur tha në distancë, ndërkohë që kishte shkëmbyer vila me njërin dhe me tjetrin. Së treti ka një gënjeshtër të madhe dhe unë e kuptoj tronditjen. Kjo çështje as nuk është hetuar e plot, as nuk ka përfunduar gjykimi. E përsëris. Si s'ka përfunduar gjykimi? Jo, ta shpjegoj. E përsëris. Për personin e pa identifikuar të moshës 45 vjeç me flokë të shkurtra, po, është hapur një procedim i veçantë për cilën prokuria e posaçme, sepse dosjet janë transferuar atje, do duhet na informoj çfarë është bërë me të. Mund të jam përgjigjen se kam marrë zyrtarisht. Po, sepse kjo po si e një person rreth të 40-tave me duar në xhepa. Kjo si fillohet çështja jo, për një person? Jo, mos e zot tani batuta se. Jo, po, se është një film realist socialist. Unë të nxorra të dhënat e sistemit TIMSS.
Unë nuk di... Do vazhdojmë, a do të... Po, vazhdojmë, vazhdojmë ju tani. Unë nuk di që dikujt jepet me zërë automjeti që përdorin antarët e këti grupi kriminal ku shkojnë takim bazën e tyre. Dhe zotëria, në vënd që të bëj hartime me akuza që unë i pasan thyrë babajnë e me rralë, unë nuk kam bërë asë gjën nga ta, se Gjoba dhe Edi Ramën javës tjetër këtu. Ta është i njëti njëri, thaj që ka sulmuar djalin tim. Jo, e kështë për Berishën. Po që lidhe ka mu me... Po a i mendonë që e kukull e Berishën? E para njëherë, unë nuk jam kukull e askujt. Unë po them qëfar mendonë Rama. E dyta, Berisha në qovë se ka bërë denoncime... Berisha e ka bërë këtë denoncime, ko? Sot po vërtetohet me letra, dhe qovë Edi Rama, qovë t'i vlaj, se mu duk që ishe fshe pas Olsit. Sot s'ka pëse fshiet, është pa burërit fshiesh pas Olsit, do duhet i shpjegoj shqiptarve pse i vlaj vet përdor këtë makinë që identifikohet nga letrat e shtetit që përdoret nga një personi pa identifikuar që nuk është hetuar, ka qenë i përfshirë në laboratorin e Zibrakës dhe nuk është hetuar nga prokuria sot e kësaj dite që flasim. Është veçuar çështja me iden që thot zotria pas cilit shihet. Është veçuar vetëm për një person apo për disa person? Për një person. Për zotri në fjalë, personin e moshës 45 vjeç përdorues të automjetit A653-D-M. Hajde për tonë, dhe bëjmë i se më kërkoj koka, po filloj ti, po. E para, është një rëfim prokurori, dhe rëfimet e prokurorit nuk i takoj një politikani. Me gjithse... Shumë thoi edhe ku bëja denoncime për dekriminalizimin. Ja, për të thëmë arsyen. Të gjitha këto dosje... Detyra një politikani është kërkoj zbatimin korekt të një. Të ndëgjova 20 minuta. 20 minuta ndëgjova, ndëgjova. Jo, unë së pësfare së përbëjnë. Po më ke thënë identit një të në fjallë. Po të njëtën për të thëmë edhe prapë. Të përuroj... Jo, të përuroj që ti e ke marrë një iniciativë, po kjo iniciativë me gjitha ato letra, qohet në prokurori, dhe nuk është qështje 30-40 minutave të një show politik. Ose të një... Po nuk është se... Do lejosh vetëm një fjali? Jo, po prita përfundoj. Se nuk e pas e ndjekur deklaratën time sot. Unë, sot, pas i kam për denoncimin... E di gjitha. Kam njoftuar dhe nesër në mëgjes, e kam firmosur kërkesën pare se të vijan emision, do të dërzoj të gjitha të dhënat në spa. Ky është dalimi im... Unë jam 30 vjetë në gazetari. Edhe e di logikën e spinit. Që që të lutë e mësë më ndrego, jam okej. Unë po glasë për logikën politike. Vazhdo pas taj ti nezën prokurori, konferencat për shtypë dhe gjërat të. Unë po glasë për një karakter politik shfarë e ti. Dhe karakteri politik shfarë e ti lidhet me akuzat e njajshme që në publik i ke bërë qoft nga partia demokratike kur ke qenë sekretari për gjithë shumë dhe në kryetar apo koste që i ke pas, kur ke qenë me zotin Lulluzim Bash. E para, në një moment... Kur ke qenë me zotin Lulzim Basha, e ke pas një akuzë publike, po me këtë sharmë edhe me këtë shpjegim, duke thënë, djali i Berishës, zeli i Berishës. E tha Rama këto, baton. Se di, se ku pa, nuk e ku pa. Tani se zdo të dali... Ma shpjegë ti, jo, po vlasë për një gjikën për Olsin. Tani mos bëj avokatin i trafikanti droge tani. Këtë që thejt ti tani, Fevzia u kujtonë, të intën tjetër, identik të që përtuat ti. Nuk e ka pas kam qenë për Toni Ramën. Kasetën e Ramës të lutem, se nuk kam ardhur për dëgjuar tezat e Edi Ramës. Kam ardhur për sqaruar dosjen, ke gjë për Olsi Ramën. Ja tash, për ta thëmë. Qëndro këtu. Unë e besoj që... Mos përsërit mua fjallë, a e tha o Fevzit njëtën fjallë në emision. Tu referua ty. E pra mua, pra da i mua po më referohet, po përsërit fjallë për fjallë Edi Ramën. Jo, mërë, unë po t'jem për dhe debat me Edi Ramën, vje Edi Ramën këtu. Nese, edhe ti përzmend fjallë dhe Zotit Basha, Zotit Berisha për parëse. Jo, unë po t'o... Amir, ka edhe unë po t'jap letrat. Baton, po vazhdo. Se ke thënë tre herë, unë po t'regoj letrat. O, nesër në prokurorit. Se më ledzove dy orë reagimin e Olsi Ramës, dërkoj që s'le konferencët time për shtypë dhe letrat e unë. Po, e ti e vetë tu së t'japë për shtypë. Kam listuar disa faktë unë dhe ti marim e rralë. Se janë atoni, na e devioj... Bardi, nuk është etike që duke qënë ti këtu, unë t'jap me më përsërit mua me zë. Po qërë? Kam dhënë 10 fakte. Unë të thashtë uaj, kush është pretendimi jytë? Dhe do duhet, po më fute Olsin pra. Jo, Olsin e futa mbasim barove ti, mbasim barove të mëra fyti. E para punës, me qenë së më pyte, qa me ndoj për Olsin, atër për ta thëmë, nga njojët që unë e kam, e besoj nuk gaboj në shijen edhe në perceptimin tim,
por edhe në faktet, unë mendoj që Olsi Rama është hedonist i përkrym dhe nuk ka lidhje fare si personalitet me këto gjëra. Do me thonë, nëse do me ta thotë gjuhën e vrasht, a i ka dy knatësi njët. Sa une e njo, kështu, e ka një knatësi, e ka futbolin, edhe knatësin, e ka tjetërën që të gjithë e kanë. Do me thonë që për publikun, për faktin që është politik... Që shkjo që e kanë të gjithë, bëton? Po, edhe Zoti Gazi e ka, për shambullosh një pjesë e këti hedonizmi. Dhe ta lidhësh Olsi Ramën, s'paku nëse jeton në këtë atmosferë, me drogën edhe me zibrakën, është, do me thonë, është të, si ta thonë, ti shmangësh të gjitha faktet të reale të njohjes mërënda qytetit. Ska që për Olsi Ramën me që mpyte. E parë një faktet nuk janë psikologi, faktet nuk janë as avokati baton, kur të fras paku mbi këto të bëna gjumë do të qoj, mund të të marrë ty për t'i thënë që si kam njoftu në është djali mirë, ka dy pasione njëtë, këtë anë edhe këtë bënë, po se kam njoftu që ka dhe trafikant droge. Me qenë se t'kjo e treta... Edhe Elvis Rossi, kam përshtypje, ke thonë një dhe fjallë, baton, është djallë shumë i mirë, e njo, e kam taku, është djallë florie me rralë, po doli që kështë kryrë ato veprat që ne thamë. Pra dukja me veprëtarin kriminale nuk shkojnë gjithmonë bashkë. Që këshu mos si delë për zotë, një trafikanti droge. Me qenë se përmende se e kujtë është makina, besoj që nëse Olsi Rama ka qenë natë makinë, ka qenë po me atë, pronarët cilës, ose nuk e di kush është ajo, me që po flasim për hedonizmin. Dhe e treta që desha të... Jo, ka qënë vetë me këta tre shokët e grupit. Nuk e... Ose njetë private tjetër nuk e dhe nuk e... Nuk më intereson me këka... E dyta... Ba tjetër, i kam verifikuar pronësit e makinave, i kam provuar, i kam vërtetuar në këtë moment. Dhe nuk kam një historik se si kam ndryshuar pronësia, pra ndaj nuk përmënd emra, sepse nuk di se si ka ecur... Nuk keni pronsin e sot, pra unë kam pronsin e këti momenti. Po mirë, për 10 vjetë makina mund të këtë druar pra ndaj dhe nuk po bëj publik emrat në pronsin të... Ja, dhe se ka koka, bja të mbëroj për pronsin të kumbjes, në pronsin të kujtë janë. Gazi, me qenë se përmende si pik të tretë drogën, të lutëm në prokurori dhe nuk është... Nuk është show... Nesër qojë. Nuk është show e para s'kam bërë show, baton kam të reguar dokumenta zyrtare. Dhe jam duke i shërbyer interesit publik që një person që ka 10 vite që nuk jetohet, ti ap shansin prokurorisë së re, se ka qene djetra ajo që e la Olsi me njanë, që ta jetoj dhe ta rihap të qështje. Të njëjtën gjë është dash të bësh edhe për djalin e... Po jemi këtu, dhim herës tjetër për të. Se ti, po me të njëtën logik, po me të njëtën logik, ke folë për zenin. Shiko, nuk e mbron do të Olsin, duke si në studio, njërës që nuk janë objekt i kësaj, i këti diskutimi. Je në garë politike, diskutimi baton është, qëfar bën vlaj i kryeministrit, me të njëjtën makinë me trafikantë. Në prokureri. Po qa shpjegimi këti? Kjo është hipotezë, hipotezë. Si janë letrat hipotezë, faktet nuk janë hipotezë. Faktet janë prova, baton. Me gjithë e ti e vure dorën zjarë që Olsi është djali mirë, faktet dhe prova të regojnë të kundërtën që ka qënë i përfshirë, apo ka të dhëna që ka qënë i përfshirë në laboratorin e Zibrakës. Ta një ti mbaje dorën aty. Po faktet, thonë një që dorën baton, se do dalë është blokë, si që dalë blokë me Elvis Roshin, me Valdrin Pietrin, me Agim Kajmakun, me Kudiun, se ke thënë të njëta gjëra. Kemi qënë po të dy në studio, ke thënë identik njëta gjëra. E njofë Agim Kajmakun është djali mirë, Valdrinin e kam taku së është trafikant droge, së është djali shkolluar. Ti, mo ti, ke thënë të njëtat fjallë. Kur? Të njëtat fjallë si edhe për Olsin sot. Kur? Dhe tani nga Olsi, më nëzirë mua... Pa donë, ke thënë ti që ka i maku është i shkolluar? Unë asë një. Jo, për Valdrinin, për Valdrinin. Cilë Valdrin? Valdrin Pietrin. Unë e kam folë për Valdrin Pietrin? Pa tjetër, kemi qënë studio bashkë. Unë? Po. Unë asë një si emër. Po se njëti ishë kretarën e bashkisë Shkodër... Po t'i njifë ka Olsin, cilësit e ti psikologikës, t'i njifë ka ishkretarit... Më duke t'i lujt e blofin, duke t'i lujt e blofin, unë. Ti e ke...
ti ke ngatru, ai, mos ma devijo historinë. Ti ke ngatru seriozisht. Edhe ndonjë koment person. Baton se s'bëre asnjë koment për faktet që tregojnë për fshirjen e dyshuar të vllajit të kryeministrit në laboratorin e Xhibrakës. A... Ke një fjali për këtë? Se fole për pasionet e Olsi Ramës, dolet e djali Sali Berishës, po s'na the një gjë për faktet. Ai ke pa faktet. Jo, po flas për logjikën politike. Ai ke pa faktet. Gazi. Batoni ke pa faktet. E kam lexuar Xhibrakën. Çfarë men, jo këto faktet që kam publikuar sot, ke parë. Besoj po se ke qenë ftuar në emision. Po, nëse ke parë çfarë komenti ke për faktet? Asnjë koment nuk apo nuk qëndrojnë. Asnjë koment se un po hyra. Po hyra timsave tutimit. Po i hyra timsave tutimit, edhe pjesës ku ke qenë tim parti politike, gjysma e tyre... Ku janë vetëm? Ku janë vetëm? Ja punë, mo. Cila janë? Që i kërkoj unë, zyrtarisht, e ti vënë dispozicion. Po jo, mërë, s'ke nevoj me të thanë, se gjysma e partis të anë... Ti vënë, po që ka me partin, mo, me jemi të Olsi, a ke që për Olsin? More, une kam gjë për Olsin. Lëre partin, Olsin, ke një koment... Se si një person i pa identifikuar është vequar nga prokuria, ky person i rezulton që përdor të njëjtën makinë të trafikantëve, tre të tjerët janë identifikuar, ky ka mbetur i pa identifikuar, është identifikuar sot. Kemi një koment për këtë? Apo do flasim për pasione? Unë s'ka marrë për pasione të Olsit. Ti më pyete, unë s'dashta me folë Olsit. Unë ka marrë. Ti më pyete ç'a mendon për Olsin. Për to atë për ç'a ka ardhur në emision. Jo, ti më pyete ç'a mendoj për Olsin. Për ç'a ka ardhur në emision? A kemi ardhur për Olsin? Ti po fol për timsat, kautu me tre? Jo, jo, s'po them ato, jo, po them. Dokumentat shtetërore bato. Jo, ka lexuar. Jo, ka qenë. Dokumentat shtetërore. E lexova. Thotë që një person i moshës 45 vjeç, përdoruesi makinës me targa AA653DM është antar i grupit të Xhibrakës. Dhe unë po të tregoj të dhëna që përdorusi saj makine është miku jot që e njifi aqafër që quhet Olsi. Nuk e kam. Po ti njifi pasionet tani. Ti mund të njohësh dikujt pasionet pa e pas mik. Apo shok, apo pa u shëgjëru me të. Jetoj me një ditë qytet e dim. Jo, jo, prit. Prit, të më rrëpërën. Jo, se nuk largohem nga logika politike. Sa po i thash, sa po e nisi, të përuroj për gjitha këto hullumtime. Urdno edhe qoje në prokurori dhe në momentin kur prokuroria na thot se Olsi Rama është i përfshim në krim, une përgëzoj publikisht. Por ju një politikani i cili merret me këto çështje, une ta përgëzoj për faktin se don me bësh show politik. Dhe a dim se, se ti e ke të njëjtën logjik. Show politik. Prej se të një, politikisht. Show politik, baton. Se s'peqon dzenin, se s'po vazhdon me logjiken, se s'peqon dzenin. Show politik, bën dikush që thot një akuz dhe elen aty. Ky nuk është modeli im në politik. Apo do mi të thonë tri, patër. Çdo denoncim që kam bërë, nga foltorja e kuvëndit, nga foltorja e partisë politike, në studio televizive, kam marrë letrat, kam përgatitur informacionin e kam dorëzuar në prokurori. Merë një informacion, nuk ka politikan të dytë në 33 vite që të ketë bërë më shumë kazime se Gazmend Bardhi. Ky është modelim. Dhe nëse këto të dhëna nuk do të vërtetonin këtë që po them unë nuk do t'i çoja të dhënat në spak. Nuk do t'i shpreja besim drejtuesit prokurorisë që ta shpluros se e la menin për gjysëm për nga thënë se çfarë është bërë me procedimin e parë. Jo, më duke me logikën politike, pra është logika politike. Logika politike është se si policia e drejtuar nga Edi Rama ka dështuar me dashje të identifikoj... Me 2014 ka qenë e drejtuar nga Edi Rama? Me 2014? Po nga kush ka qenë e drejtuar? Po nga kush ka qenë? Nga unë? Ka qenë... Apo nga Sali Berisha? Isa po filluar për shteti? Ka qenë Adriatik... Infrastruktura... Infrastruktura qashtë letë... I cili ishte përzgjedhur nga me votën e... Kush ka qenë? Mazhurancë Adriatik Lalla. Ku ka qenë Adriatik Lalla? Prokurori përgjithshëm. Unë po them policia... Ja, policia. Nuk fola për prokurorin. Tashtë prokurorin. Batoni thot në 2015 policia nuk e drejton të Edi Rama. Se 2015 në janar. 2014-2015, se 2 muaj ka zgjat kjo gjë. Nuk e drejton të Edi Rama në 2015 policinë. Prokurori është e zgjedhur me votat e mazhorancës para prap. Ata bëjnë kalimin e pushtetit. O baton, kur për një vjet nuk mund t'i ndron policinë, po leni këto... Pa i soli Artan Didi nga rruga, tani e bëri drejtor përgjithshëm policie. A bën të themte logjika politike? A bën të themte logjika politike? Po ç'logjik tani ti na tronditë ti mohon që në 2015 policinë e drejton Edi Rama,
thuan 2015-ën policinë ka drejtuar. E ka drejtuar Sali Berisha. Formalisht. E kupton ti apo jo? Edhe për pse është i përfshirë Olci Rama në trafik droge dhe policia e ka fshirë e ka faj thot Sali Berisha, se në 2015-ën Edi Rama nuk e kishte marrë akoma në kontroll plot. Policia, jo marrë në kontrol, se policia... Dhe mos qasi i gosisht, i kludem. Po qa po thua, baton tani, se na trondit e logikën. Te ati fjallën, enit na informuar. O, e bodhe të vziu. Ja, i nuk të vrisi ka të vziu pëstaj. E ka vrisi rrë. E ka fjallën on. Ok, të me thënë... O, Fevzo, ty e tha, ja japi fjallën këti. Sepse ja jo, thashe ka i rrisi. Ty u Fevzio, për të ka? E ka i rrisi rrë. Ja dha njerë Fevzio për dhe një informacionit që është bërë me Iris, po. Sepse Zoti Bardhi filloj akuzën e ti duke thënë që ka tre elemente që përkojnë me Olci Ramën. E para që a i ka qënë 25 vjetë, në kohën ku kanë filluar hetimet. E dyta që a i ka qënë me flokë të shkurtra. Dhe me pak kuris të dalë kështë i këtë socialisë. Dhe e treta, dhe elementi i tretë është se ka përdorur të njëjtin mjetë që i kanë përdorur edhe njerës të tjerë. Jo, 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 stashtë të. Ka është përdoruesi mjetit që është pikasur nga vëzhguesit e policistë të deleguar nga prokuria për personin që nuk e kanë identifikuar që merë pjesë në mbledhje në grupit kriminal. Pra grupit kriminal. Po këta automjet e kanë përdoru dhe personat tjerë? Tre trafikantët e tjerë që janë identifikuar dhe dënuar. Askush veç kërë? Askush veç. Jo, edhe pronaria, se në doli që pronaria është grua. Që është sot pronarja. Po mi pra, ne nuk e dim se kush ka qënë në 2015. Në qovë se nuk e dim, atere, në qovë se ne nuk e dim, në nuk e dim se... Me shumë gjatha ka qënë pronarja dhe atëherë për shumë të indjetje. Pra, që në këtë moment, a në luaj... Unë do të luaj etikën, sepse nuk kam mundësi të verifikojnë. Mi pra nuk flasim për të. A të mbaroj në si fund. Pra tham, tre elemente që përkojnë me Zotin Olci Rama. Tani, e para 25 vjetë që në atë vit në Shqipëri mund kënë qënë edhe në qimit tjerë, njerës. Burra me flokë shkurtër, 99% e burrave që jetojnë në Shqipëri. Dhe fakti që është përdorur, është përdorur e si kësaj makine. Dërkohë që ajo makinë është në pronsi të një zonje, dhe e kanë përdorur dhe makinën njerës të tjerë, dhe që nga deklarata që ne dëgjojmë nga Zoti Rama, Olci, a i nuk mohon asë një prej lidhjeve me pronarët e makinës. Nuk thot që unë nuk i njohë këta njerës, nuk thot që... A i nuk thot që nuk kam hypur në njerë... Jo, e thot kam njohje në distancë. Kam njohje, thot në distancë, me njërin prej tyre, madje thot kam edhe... Me njërin prej tyre kam njohje në distancë. Kështu që të treja këto elemente, do me thënë, unë nuk e di nëse quen do të prova, dhe i bëj një pyetje Zotit Bardhi në qofë se a i do ishte gjykatësi që është jesot. Pra në qofë se juve sot du të vinte një prokuror, dhe du s'il të këto tre të dhëna, dhe du thosht të këto janë tre fakte të pak undërshtueshme, që një person është 25 vjeç, që a i ishte me flokë të shkurtra, dhe që a i ishte edhe përdorues i këti mjeti. Juve si gjukatës, që a vendimi do jepë një sot? Së pari, unë nuk jam gjukatës. Jo, unë po thëmë, ju keni baruar juridik. Jo. Supozojmë se jeni gjukatës i qështjes. Qëfar do thoni juve në rolin e gjukatës? Ju në rolin e prokurorit. Ajo që unë kam bërë sot, është... Jo, e morën vetë që keni bërë juve. Jo, jo, po të marrë. Tani, unë po thëmë, në rolin e gjukatës, më pyetja është drejt për drejt, lutëm një përgjigje për të pyetje. Tani, unë po thëmë, ju e keni bërë rolin e prokurorit, po supozojmë se jeni... Jo, asë rolin e prokurorit nuk e kam bërë unë. Tani, po thëmë. Se po të bëja rolin e prokurorit, po të bëja rolin e prokurorit, do kësha marrë tabulate e Olci Ramës. Dua përgjigje për të pyetje. Po ndimoj prokurorin... Po gjithu të lutën pyetje sime, në qovë se me gjithë arsimimin të ndë juridik, ti sot i gjukaci qështjes, e bënd të njeri të fajshëm apo jo? Më lejo ta përfundoj. Së pari, rastësia një 25 vjeçari, që përdor këtë automjet, që është edhe automjeti që përdor në gjithë antarët e tjerë të grupit kriminal të trafikut drogës, mua nuk më duket që ka 5 milion shqiptarë që e bëjnë këtë. Për shembull, ti nuk e ke përdorur këtë makinë. Zoti Fevziu që ka qenë 45 vjeç, në atë kohë nuk e ka përdorur këtë makinë. Pra këtë makinën Iris e kanë përdorur 4 mund ta ke përdorur dhe pronarja që ka qenë 45 vjeç. E kanë përdorur 4, po thotë është burr, nuk thotë është grua. Jo, 45 vjeç, burr me flokë shkurtra. Po. Po sa përqind e shqiptarëve kanë qenë në 2014 burr me flokë shkurtra? 3 janë identifikuar, Olci 45 vjeç me sy thonë ata se ata kanë gjeli pa identifikuar. Pra këtë makinën
janë 4. Okay. Kalojmë tek përgjigjja e lutem. 3 janë okay. identifikuar, pra Genci Xhixha, Armal Hoxha, dhe Gentian Gjonaj janë identifikuar. I 4 që ngeli pa identifikuar. Po e the 5 herë, tani kalon tek përgjigjja, dakor. Tani ajo që kam bërë unë sot është që kam ndihmuar prokurorin t'i fshi plurin asaj dosjes që ka më shumë se sa 8 vjet që rin atje e veçuar se ka nevoj për t'u hetuar, por në fakt nuk hetohet. Së dyti i ka më dhënë të dhënat, me qënë se policia nuk e identifikonte, i ka gjetë vetëm moshën, pra ka parë fevziun, dhe thotë, kjo është 45 vjeç, por nuk ja di emrin. Atëre isha, jo social. Po pra, jo këto ka bërë policia. Pra policia ka thënë, kjo është 45 vjeç, përdor këtë makinën, po unë nuk e di se si quhet. Bardhi, po unë po i jap të dhënat, unë po i jap një indicie okay. që ky mund të quhet Olsi Rama. Dakor, e kuptova edhe këtë. Dhe këtë e kemi dëgjuar në qenë fillim të emisionit. Tani unë po pres përgjigje. Jam për të dhënë vendimun. Unë nuk jam për të dhënë vendim gjykate. Unë të thash, ju keni informim. Unë jam për të nxitur organet e drejtësisë. Ju keni informim. Këtë duhet bësh edhe ti dhe secili prej nesh. Patjetër, po po them, ju keni informim juridik. Dhe në një rast të supozuar që ju jeni gjykatë. A ka një gjykatës? A ka një gjykatës që do ta nxjerrë te fajtor me këtë provë? Po kisha gjykatë, do i çalën ca detyra prokurisë, po s'po dua ta marr këtë rol. Por nëse prokuroria ka vullnetin jo për mbyllur dosjen dhe për të shkuar në prokurinë përgjithshme, jo për mbyllur dosjen dhe për kërkuar mbështetjen e Edi Ramës për qenë drejtues SPAK-u, po për të zbardhur të vërtetën dhe për të identifikuar këtë personin, ka të gjitha mundësitë për të kryer hetim penal të gjithanshëm dhe për të identifikuar personin. Me që më pyete, me që më pyete, nuk e mora asnjëherë përgjigje. Në datën 14, po jo, s'jam vetëm to të dhëna tani, se ka disa të dhëna. Po mirë, unë do të bëra një pyetje të drejtë për drejtë, nuk më dhe asnjëherë. Ti tani po vazhdon. Unë do të përgjigjja. Ti atë një të dhënë tjetër, ti atë një të dhënë tjetër. Jo, nuk dua të dhëna të tjera, lëri për më vonë. Në datën 14 janar, kreu i grupi, të mbaroj pastaj kriminal. Po ju folët 20 minuta, ka mundësi të flas tani? Po. Ashtu. Që ta mbaroj e para njerë që nuk mora përgjigje sepse përgjigja është shumë e thjesht, nuk ka asnjë gjykatës në botë, edhe një njerëz me formim fare elementar në pjesën juridike e di shumë mirë që me këto tre fakte, nëse quhen fakte, ti nuk mund t'i japësh asnjëherë fajsi një njeriu. Po pse për t'i dhënë fajsi në studio? Sepse ti je tani të lutem, kur ti je përdoruesi një mjeti. Në qoftë se ne të dy jemi në një mjet bashkë fevzie dhe larg qoftë ty të shkon mendja të merresh me drogë. Kjo më bën mua fajtore, më fal. Ne jemi në një makinë të dyre. Një sekond, një sekond. Kjo është kjo është fare një nuk bëhet fjalë. Jo, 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 nuk të lejoj. Kto po përdoren? Po abuzon. Kto po përdoren për fakte? Abuzon dhe nuk të shkon të bëhesh avokat. Tani unë po bëj, tani të lutem ta mbaroj. Nuk të shkon të bëhesh avokat. Ta mbaroj, unë të dëgjova zoti Bardhi, unë të dëgjova. Je pleksione studente. Ore ka njerëz që kanë, po që njerëzit mendojnë ndryshe nga juve. Do të tregosh se çfarë po përfshihesh në trafik droge, je djali mirë, unë nuk mendoj, një lloj si juve, kjo nuk do të thonë që ju mund të jepni mua leksione, se çfarë mund të jap studentëve, se po të jep leksione, po të jala për leksione, për leksione mund të jap unë sa të duash, dhe mendoj që një njerëz me juridik, dhe që ka mbaruar juridikun, nuk mund të japi këto tre fakte, qesharake, për të akuzuar dhe për të quajtur fajtor, Studente, që kjo është elementi i parë. Unë mendoj që juve duhet të ndaloni edhe të më lini një lojë si që gjerashën juve që pari. Unë mund të bëj duetin me një qef të papar. Unë të bëj duetin me një qef të papar. Tani, tre trafikantë dhe vllai Edi Ramës të dorë një ditë marrë. Do shkosh në të vazhduar? Do shkosh në të prokurorin? Ma jep një përgjigje. Po pra unë tani do t'ja përgjigjet e mia dhe unë mos vë. Si pedagoge, që ky vllai i kryeministit të dorë të njëjtën makinë me të trafikantëve të drogës. Kisha ngelur në klasë me këto tre fakte. Po ti ishe pedagoge të drejtës. Sinqerisht, si zysh me që më kërkove një përgjigje? Se s'keti përgjigje. Jo, jo, unë kam përgjigje sa të duash. Ma jep pra përgjigje. Si ja shpjegon ti studentëve që vllai i kryeministit ministrit përdor të njëjtën makinë që përdor personi i paidentifikuar ku shkon në mbledhjet e grupit kriminal dhe që rastisë që të njëjtën makinë e përdorin dhe tre trafikantë të tjerë të drogës. Ma thuaj më zysha që na ngelen
na ngele në klasin e, na jep një shpjegim për këtë. Tani, un për na jep një shpjegim. Po duhet më se hypen në një makinë me Fevziu për ngelë në klasë Olsin. Nuk ka qenë në një makinë me të tjerë. Ka qenë përdorues i vetëm i kësaj makine. Ka qenë përdorues i vetëm i kësaj makine. Dhe nuk të shkon as për profitin, as për atë që profajson, të bësh avokatin e një trafikanti të drogë. Nuk të shkon, nuk të shkon. Nuk të shkon, nuk të shkon. Je përgjigjen se si student të pyeta. Se unë që të kemë të kaloj klasë. Mund ta mbaroj. Zonë duhet që ti më japësh leksionin e duhur. Me je përgjigjen për të. Do me thënë, si e shpjegon ti këtë? Tani unë dhura, gjatë asaj si e shpjegon ti që ditën ku në mënyrë ilegale. Ti duhet të ndalosh. Edhe unë duhet vazhdoj se ti, tani do flas unë sepse ti po bën zhurmuese. Unë do t'jap informacion. Nëse ti ke interes zhurmuesin, në qoftë se po e bën, më fal. U deformon faktet ndërpresun. Ke deformuar faktet që në momentin e parë ti nuk e dëgjuar të gjitha faktet. Pavarësisht se ti ka vesh olsi, një njerëz me flokë shkurtër, burr edhe 25 vjeç, 2014. Ja ku e ke letra. Unë olsi Rama nuk e njoh fare. Ti ka vesh Edi Rama atje me perde. Asi Rama nuk e njoh fare. Po sigurt që ti ka vesh. Ka vesh, nuk e di me sa ti ka zënë, po syt i ka zënë me perde. Po kjo është ajo që mendon ti, letrat, po kjo nuk do me thënë që është e vërtetë, se me që e thua ti, që nuk ke absolutisht. Një tjetër fakt kur i Fevziu se prandaj kërkova të dhëna se s'ka marrë bëj debat me njerëz që s'kan lexuar as dokumenta as dosje. I kanë sjellë këtu me tre teza të gatshme për të bërë emisionin. Po në datën 14 janar ku është arrestuar i gjithë grupi, po do të shpjegojmë të dhëna në kohën që e kisha unë fjalën. Po do të shpjegojmë të dhëna se s'kemi ardhë po pra, të bëjmë pres patjetër, po duhet ta bëjmë drogës. Unë kam ardhur të shpjegoj shqiptarëve për shirjen. Duhet kisha ardhur vetëm. Po rri pra. Po fakti nuk je drejtuesi i programit. Ora ka denoncuar. Nuk je drejtuesi i programit. Çfarë kanë publikuar? Ti ke denoncuar çfarë dokumenta? Ja të them unë çfarë ke denoncuar. Ke thënë që në kohën që erdhën dy trafikantët kolumbianë. Jo, s'kam thënë fare. Ato ditë ka ikur Olsi Rama nga Shqipëria. Jo, s'kam thënë fare. Ata erdhën, këta ky iku. Jo, s'kam thënë këto. Se ku e gjejmë ne me lidhje ndërmjet tyre? Ma nxit deklaratën, nëse kam thënë këto. Unë të rish denoncimin. E shikon që ti ke ardhur e papërgatitur dhe një zysh sepse këto i ka dhënë të dhëna. Që je totalisht e papërgatitur. Nëse unë kam thënë, shoqi shtuat. Gjitha këto elemente nga ti unë e kam thënë kështu si thua ti, unë i kam studio. Nëse se kam thënë kështu do ti ke stinga studio. Se kanë sjellë me bozhur muse. Pa lexuar, pa informuar pa dokumenta. Do të jap. Ajo që kam thënë do ti të lexosh, a mund ta mbaroj fenë? Ajo që kam thënë, po jo se të leun të bëjesh. E para që mundet të jap të lexoj ato që më ka dërguar programi Opinion. Në këtë studio nuk sjellin me. Nuk sjellin as nuk i pyes. Jo, jo, e kanë thënë bozhur muse. As ju as ata. Jo, jo, nuk e ke sa. Edhe për ju nuk pyes. E kanë se po pyes sa disa veta mbrifuar gabim ata që duhet ta mbrifonin në këtë histori. Po, e kanë mbrifuar gabim ata që duhet ta mbrifonin. Nuk ka dërguar njerëz se nuk i kanë mbush ditët njerëz dërgoj mua që të jesh i qartë. Hajde. Po, kur je i përdorur bardhi mendoni gjithmonë që njerëzit e tjerë janë përdorur. Po kjo nuk është. Po deformon fakte. Po them, një fakt që ka dhënë. Vetëm i përdorur mund të deformoj fakte. Ne kanë kaluar as 6 orë nga denoncimi. Ta lexoj. Nuk kanë shpjeguar. Ja ku kemi dy gazetarë kronikë. Mbaroj që pa student. Gazi, ta nuk e pas mund të dingëlë se janë gjithë këta aty. Ne vjen keq. Po ja kam thënë, stop të drejtë. Për asyse 4 pikat, të cilat janë paralajmëruar në konferencë për shtyp, po? Të cilat i ka dhënë kjo redaksi janë ardhur nga ju. Dhe një prej pikave, është ajo që sa po tha Irisi. Jo, s'është ashtu. Programit emision. Unë i kam studion. I don këtu ti të shtoj. E para një herë s'kam thënë asnjë pikë ku janë. Fevzi, të lutem. Ja, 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 ku e ke? Ja, ja, do të thësh se ja, ku asnjë pikë, jo. S'kam thënë asnjë pikë, ku është Fevziu aty? Ku kam unë me si pika për të përgatitur ne bazë të ciu me misionin e tash, po. Jo, jo, me vjen keq. Kur e ke negociuar emisionin? Se kjo është ajo që më ka dërguar emisioni Opinion. Nga verifikimi i tim, rezulton se Olsi Rama ka dalë nga vendi në 7 nëntor 2014. Një ditë përpara se dy shtetasit kolumbian të arrestuar të vinin në Shqipëri, sipas gjykatës shqiptare, një person i pa identifikuar ka mundsuar ardhin e tyre në datën 8 nëntor. Në datën 8 nëntor 2014. A, shikon që është ndryshe nga ajo që theti. Dhe ky gjej dot se dhe ky ishte fakti. E shikon që është ndryshe nga ajo që theti. Zoti Bardhi as nuk e mban nën që ka përdorur si fakt. E shikon që është ndryshe nga ajo që tha ti. Elementi tjetër, kjo është komplet ajo që thash unë. Jo, absolutisht. Dhe ajo që thash unë është që më gjeni ku është pjesa bazike ligjore që un dal nga territori vendit dhe dy kolumbian hyn në Shqipëri. Ajde gjej lidhjen, do jetë kësaj
largimi tim nga Shqipëria dhe ardhi së dy kolumbianëve në Shqipëri. Do të thonë, un hiki, këta të dy vinë dhe kjo më boka mua fajtor. Do të thonë, ky është element. Dhe ne tani po flasim për disa elemente që janë elemente ligjore. Pjesa tjetër është që këtu u fol për dy prokurorë, të cilët nuk kam asnjë lloj njohje. Por njëri prej tyre është prokuror i përgjithshëm, njëri prej tyre është prokuror i patur. Ne kërkuam prononcim të dyve, në fakt nëse kanë mundësi mund ta sjellin prononcimin. Në kohën që ata në kohën që prokuroria drejtohej nga Adriatic Lalla, dhe që ne e dim që çfarë përfaqësonte Adriatic Lalla si sot një nga njerëzit non grata po prap nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Kështu që në këtë aspekt ne nuk mund themi që prokuroria e 2014-s ishte një prokurori që e drejtonte plotësisht dhe e kishte në mbikëqyrje Dirama, sepse prokurorët ishin prokurorët krimeve të rënda dhe do bëjnë karrierën e tyre. Po. Dhe fakti që njëri prej tyre sot është prokuror i përgjithshëm, me votë Diramës, nuk mund ta bësh ti pisa atë njerëj se mund të ketë bërë karrierën më të ndershme në botë dhe mund ta ketë merituar atë. Me votë Diramës. Vetëm se e ka votuar Dirama dhe kjo e bëka atë njerëj pis. Jo, jo, se këtë tjetrin e bëka prap pis, po prap një njerëj se ka dashur të bëhet kryetari i spaku. Unë tash më zonj. Kjo është elementi i dytë. Ambarove tani. Elementi i tretë. Ti marrë në rrall. Dhe elementi i tretë. Po nga ta rrëm është një element që në fakt policia shqiptare në dijen time nuk është se e ka mbyllur procedimin për njerëzit që kanë qenë ende të pa kapur nga drejtësia, sepse Genci Xhixha është identifikuar nga policia që gjendet në Kanada dhe policia po bën procedurat e ekstradimit. Do me thënë, kjo nuk është një çështje që kur njerëzit që i kanë shpëtuar deri tani drejtësisë, në fakt nuk po kërkohen nga policia dhe nga prokuroria shqiptare. Edhe një moment kam një reagim nga Valdrim Pietri, i cili më thotë, "Të lutem mos na ngataro tani me Valdrim Pietri." Më tani unë kam kur i përmendet emri tjetër, kam detyrim që reagimin e ditë ta lexoj. Do lexojmë Valdrim Pietri, që jeni duke deformuar thotë. Kë? Atë që ka ndodhur, se? Më çon vendimet e gjykatës, po tani u sinxhier do të vendimet e gjykatës, e vërteta është kështu thot, 2 gram ashash thot policia e Firencës na futi mbarë 2003-shin. Ne deklaruam që e kishim për përdorim personal thot dhe kështu ka mbetur. Okay, në 2012-ën ka marr rehabilitimin nga gjykata e Firencës thot të plot. Kush jeni ju thot që dilni mbi vendimin e gjykatës? Unë jam vetëm një gjë, person që të nxorrin nga politika thuaj në zbatim të ligjit të dekriminalizimit. Te Valdrini, nëse unë të lutem tani. Nëse jo Gazi. Po pse u karikove në kit studio? Po baton do flasim për rol. Nëse unë në kit studio. Do flasim për rol. Prit. Do flasim për rol. Mos ma lutem tani. Jo, nuk kalon kjo. Ajo që Jo, nuk kalon. Zotë Gjezio, a kemi ardhur të flasim për Olsi Rama apo më ke sjell po ja një minutë se ka koka. Jo, më vjen keq. Po tani njëra këtu vetë na koka që ndeu gem veci tjetri ka dal edhe u gem veci më shkruajnë që ka qendrë të sigurt. Po po deformove do ta shkoj ata u kushtat para që të gjithë. Unë më fola koka tani koka. Koka ta marr. Koka pra ka plot. Jo sekond lutem. Prevzo. Po se u tan tu tre amrin se unë kam rrojt tre gjëra që ishin të deformim. Ky ka ky në këtë studio. Ofensi do bëjmë teatr tani. Po thotë që un kam përmend. Nëse un kam përmendur Valdrinin dhe kam mbrojt, unë e kur në publik nuk dal më. Do bëjmë herë vetëm. Do bëjmë teatr tani. Duhet ma xhet. Po vetëm as ti. Do ta tre herë përpara. Jo, po mundesh një minutë koka. Po tani do të më çan njëri po kushtojm kur gjen. Jo, ta mbaroj. Si mundesh? Fezu pari, unë nuk fola. Po ç'a ti bëjmë tani? Po është morale vëlla, njeriu i cili gjen në studio. Se unë kam fol, po do më fol për çështje të tjera. Si mund të vazhdon? Do kriminal Teddy Ramës e ke marrë në mbrojtje, po na lëra atë. Gjithë kriminalit e Diramës. Ti ke qenë mbrojtës i çdo kriminalit e Diramës, por alert tani. Qarojmë Olsi Ramën tani. Si mund të vazhdosh? Ti ke 10 vjet tani që merr çdo kriminalit e Diramës që ka dalë për jashtë nga ligji dekriminalizimit. E ke marrë me të njëjtën formulë që morë sot këtu Olsi Ramën, duke i thënë shqiptarëve e njohun nga afër. Ja njoh pasionet edhe është djali mirë. Na lë tani se ka marrë të flas për Olsi Ramën. Jo. Pari një herë unë nuk thash që prokuroria nuk ka hetuar. Po si mund të vazhdosh kështu? Dhe policia nuk ka hetuar Genci Xhixhën, siç e deformove, siç e deformuat. Jo, thash policia, nuk thash fare prokuroria. Un thash. Nuk deformoj asnjë gjë. Un thash. Nuk thash fare prokuroria. Un thash. Dëgjoj me vëmendje. Un thash policia. Policia. Po pra policia. Po pra, jo prokuroria. Atë thash un, prokuroria dhe policia. Po se jo ti dhe prokuroria dhe policia, ai është, ai është hetuar, është dënuar dhe është sot në kërkim ndërkombëtar. Dhe është gjetur nga policia. Shumë dakord. Por është në kërkim ndërkombëtar sot që flasim. Dhe unë prandaj po them që në fakt nuk po lihen nga njerëz në dispozicion të autoriteteve. Ajo që fola unë për mos hetim, zonjë që ti don ta deformosh,
është që në dosje, këta dy prokurorët që ti i morë në mbrojtje, kanë vequar pa kryer asnjë veprim hetimor, kanë konsideruar të pa identifikuar një person që i din moshën, i din pamjen, i din automjetin që përdor, nuk i din vetëm emrin. Në prokurorin. Po mirë, më fal. Nuk i din vetëm emrin. Prokurori e bën identifikimin. Po patjetër. Në momentin kur ty të vjen dosje, person 45 vjeç, me flokë shkurtra, burr, dhe me targën e makinës, po të bëjë prokurorin mora, ama se më duhet të thotë. Kjo do të marrë një gjendë kushtimi të parë një prokuria me këtë që ka marrë unë, të dhënat e timse dhe shikon kush e ka përdorur. Prokuria e gjente po. Patjetër pra. Po nuk është kryer asnjë veprim pra, do nuk baltos asnjë prokuror. Tregova një realitet që prokuroria, prokuroria nuk ka pasur asnjë interes, siç tregon fakti se nga 2016 ku e ka veçuar deri sot ku flasim, nuk ka kryer asnjë veprim me këtë dosje. Koka. Dhe ky është fakt zoti Vevziu. Nuk është kryer asnjë veprim. Koka që do të thotë interesi ka qenë që ky person i pa identifikuar 45 vjeç, por dorues i kësaj makine, koka identifikohet. Po, koka ja se, po ja se s'kam fol dy tjerë. Thuaj një fjalë vetëm. Thuaj, si mundet me qenë dikush në studio, po kur e përgjithson edhe thot nuk e lën kriminal të Edi Ramës Pembro. Asnjë kriminal s'ke lën pato. Të thu vetëm pak. Rri. Merë në mbrojtje çdo afer korruptive të Edi Ramës, ti e ke mbrojtë kriminal Valdrinin, Edi Ramës, nuk do njëherë, po, të gjithë, se si nuk porritesh asë njëherë politikisht. Të gjithë, po, të gjithë. Edhe, thot, në këtë studio, problem, e ke mbrojtë Valdrinin, kur si amër nuk e kumë dëgju, kur si amër se kumë përmend, as kur si më balavacu me kitë amër në këtë studio. Edhe nëse më vërteton ky, sot, që tha, o bato, nuk jo. E shmang do të dhënat e Olsit duke bërë të atër. A e ka për veten, më nuk e ka për duke bërë të atër, më burë tani. Po jo, më sa e ti, se ti e njefë më mirë se mu, është duke bërë të atër tani. Po bën një dramë, që ka ndonë një dramë, që shvendosi për mëndin nga Olsit. A është të atër ajo jotja në mes të Elbasani, në mes të Elbasani që do i vrasim të gjithë si kur këto. A është kjo, a është kjo të atër ajo? S'kam të më Koka, koka, pështë, koka me Ferati, koka dhe Ferati. Zero shant, koka. Zero shant. Ti lutem se vetëm mos vjeni duke gënjur. Raportin e Koka. Zjen nga një radek, nuk e mbron dot baton. Koka, mos u zini. Dhëna do shkojnë në prokurori dhe Olsi Rama do shkojnë në burg. Këto. Don apo s'don ti? Don apo s'don Edi Rama? Pra tjetër, pra tjetër. Kush ka kryer krim do shkojnë në burg. Po flasim politikë. Koka, Koka, Koka. Ju shqetëson kjo, por nuk është përgjegjësi imja. Nuk i kam thënë unë Olsi Ramës shkon nga dharu me laboratorin e Gjibratës. Ti më thuaj cilët kriminal kam mbrojt. Koka, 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 koka. Dhe mos din nga një ratë. Koka dhe Ferati. Koka. Dole Fevzio. Nëse ju kujtohet, në këtë studio, ju keni qenë studio më duhet. Ne kemi po, ka marrë një ditë më mbrapa me 15 janar 2015. Ju keni bërë dhe një emision tjetër. Nëse ju kujtohet, në datën 23 janar 2015 kanë 3200 emisione. Jo, për këtë çështje, për këtë çështje. Dhe në emisionin e parë ka qenë drejtori i përgjithshëm i zëvendës drejtori i përgjithshëm i policisë asaj kohe Haki Çako, i cili e konsideroi si një super sukses të policisë shqiptare atë që kishte ndodhur dhe tha që nga ky operacion nuk kishte shpëtuar askush dhe ishin kapur të gjithë personat e identifikuar dhe tha që informacioni nga partnerët i kishte ardhur policisë së shtetit dhe kishte në atë periudhë një dualitet mes prokurorisë krimeve të rënda dhe policisë se kush do ta mbante suksesin. Disa ditë më vonë në këtë studio ka qenë Eugen Beçi, ish drejtuesi i prokurorisë. Eugen Beçi, po. Krimeve të rënda. I krimeve të rënda që ju ka dhënë detajet e tjera dhe ju rrëfeu se informacioni nga partneret ishte besuar prokurorisë të krimeve të rënda. Po. Dhe keni patur dhe një ndërhyrje live të ministrit brendshëm të asaj kohe, Sajmir Tahiri, i cili madje ju akuzoi ju në studio të gjithë ftuarve dhe ju si drejtues i emisionit dhe ju tha, po tentoni që suksesin, super suksesin e policisë t'ia jepni prokurorisë. Ne mo, politikanët çu thonë gjithmonë. Çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur që kjo çështje, me sa na rezulton paktën ne që e kemi ndjekur, nuk ka vetëm një person të pa identifikuar hetimi i kësaj çështje. Ka disa persona të tjerë të pa identifikuar. Një prej personave të pa identifikuar në hetim është ish djali i ish kryeministrit të kohës komunizmit. E kemi letra, e kemi numër telefoni aty, i cili ka qenë personi, i cili ka njoftuar Genci Xhixhën, që policia të paktën në transkriptimet e bisedave, i cili e njoftonte se policia kishte ndërhyrë në Xhibrak. Po ashtu,
keni persona të tjerë të paidentifikuar. Njoftonte Genc si Xhixhin ai? Po, e njoftonte. Dhe i thoshte, po mirë, nuk u ndërmor asnjë gjë ndaj tij? Nuk është identifikuar, pra, sipas dokumentave deli paidentifikuar. Po të fuzosh numrin e telefonit dhe dhënat e tjera të lidhura me përgjimin, del se është djali i ish kryeministit të kohës komunizmit. Unë nuk po rezervohem te kamerat për t'ja u thënë. Dhe e keni me transkriptim konkretisht i cili i thohet. Nuk e njofton se me, në orën 17:15 minuta i pandehuri Genci Xhixha, i cili sipas fjalëve të tij në bisedë ndodhet në shtëpi, telefonohet nga përdoruesi i numrit telefonik 6731 dhe me radh, dhe i cili në këtë bisedë njofton se kanë arrestuar lokën dhe është ndërhyrë në Xhibrak. I pandehuri Genci Xhixha mundohet të mos bëjë asnjë koment dhe të shtiret në një bisedë normale duke lënë dhe takim për kafe. Nga ana tjetër, janë disa persona të tjerë të paidentifikuar dhe doja të bëja edhe disa pyetje për zotin Bardhi. Jepi. Për shembull, këtu është një person me nofkën Dudumi, i paidentifikuar person lidhje aktive e grupit shoqëror i cili merreshe me të gjithë të organizim kriminal. Dudumi. Dudumi. Është një person tjetër, Veza, i cili me nofkën Veza, i cili është po person me lidhje të afërta dhe ka shkëmbime bisedash mes tyre për të atakuar në kuadrët veprimtarisë kriminale. Keni personin tjetër, Kinezi, i cili është shtetas i huaj, ose Carlos Kinezi, i cili me gjithse në letra thuhet se ka hyrë bashkë me dy shtetasit kolumbian, nuk identifikohet sepse ka arritur të shpëtoj autoriteteve lizbatuese. Dhe nga ana tjetër, për procedimin që thot Zoti Bardhi, thuhet në paktën, unë për i referohem dokumentave, thuhet, këta tret pandehur të cilet janë Genci Xhixha, Ilir Hyseni dhe Sajmir Batku, të cilet konsiderohen si krerët e këti grupi, me lidhjet vjetra shoqërore mes tyre, si dhe me shtetas të tjerë të paidentifikuar, këtu në letra Zoti Bardhi nuk thot vetëm për një person të paidentifikuar, vazhdon hetimi i veçuar me procedimin 335 fraksioni për të cilin i referohet Zoti Bardhi. Pra, nuk i referohet një personi, por një grupi. I referohet disa personave, sepse si pas prokurisë, veprimtaria ka qenë më shumë se 9 persona. Ka qenë fakti që janë evidentuar 9 persona. Dhe, tani, a mund të shtroj vetëm disa pyetje për Zotin Bardhi? Jo, vetëm shpejt, ja, edhe Eni, diçka dhe kalot e pyetje. Jo, sepse ma ndërprejt shpar, qëfar ka ndodhur me procedimin e ndarë 335 fraksion 1 i vitit 2016. Tashmë, koha ka qenë shumë e shkurtër, në fakt, nga konferenca e Zotit Bardhi, unë nuk mund prisja me një kërkesë për informacion të merja njoftim zyrtar nga prokuroria e posaçme, sepse akuzat për hir të vërtetës janë të rënda, janë sensitive, janë drejtuar me një kërkesë për informacion në mënyrë direkte me anë të telefonit, kreu të SPAK Zot Daltin Dumani, i cili më ka komunikuar me Dumanin. Cila ishte përgjigjja e Dumanit? Që ky procedim i ndar 335 fraksion 1 është vendosur pezullimi i hetimeve në 13 qershor të vitit 2018. Pra, 2 vite pasi është ndarë nga ish prokuroria për krimet e rënda ky veçim. Pezullim çdo më thënë është pezullim që nuk do ta hetojnë. Arkivohet dhe është një dosje e pushuar. Por çfarë do? Jo, të lutem. Zoti Bardhi nuk është quhet e pushuar, pra pezulluar. E pezulluar, ke drejt, po pezullimi do të thotë që ne këtë nuk do ta hetojmë, po e lëmë një herë këtu. Po doli të pyetë, do ta mbaroj jeni të pyetë. Kuptoj unë shqetësimin e dy. Në rregull, atëre, Ferati po. Atëre, është e pezulluar 2018 do thotë Dumani. Vllai të kryeministit. Sa kalosh më burr, ky afakt do të thotë një njerëz që çfarë do të thotë nuk vendos kur fal besimin në zonë, jo, pezullimi. Nuk vendos kur fal besimin në studio. Çfarë do të thonë gënjeshtër se për do. Po pyetë të rregull. Refime pa tjetër, Ferati, po prisë se mbaroj për Olsin. Ta sjeroj pezullimin. Po jo, ta mbaroj Ferati do të thotë. Edhe kjo dosja nuk hetohet derisa del një dhën. Ku është baba i Zenit? Del një dhën, del një dhën. Baba i Zenit ku është? Që mund ta rihapçësh. Dakor, pra dalja e këtyre të dhënave ka shqetësuar
miqtë e Olsi Ramës dhe analistët që paguhen përmes shoqatave me lek nga buxheti i shtetit, jo pak po 180.000 euro nga buxheti i shtetit. Nga buxheti i shtetit verifikoi te drejtoria e takimeve. Nuk mund të vinë këtu të bëhet me avokatin e Ferati ta mbaroj. Ama, se kjo që ka shumë kjo. Kjo që ka fantastike. Nga aparati i Edi Ramës. A dikur do vi dosh analisti pa Ferati. Ferati. Shumë rënd kjo. Avokati e paguar. Po nga kush është paguar nga kjo? Ne sqaron çik se është mira drejtoria e takimeve. Po, pra, çfarë verifikoi drejtoria e takimeve? Asnjë. Verifikoi Ferati. Kush ka marrë? Ka Ferati dhe pyetjet. E mos merrni kokot me Ferati, vazhdo. Zoti Fevziu. E ke parë emrin tim në një burgero? Verifikoj, shoqata. Bardhi do ikësh gjyq më duket si Basha. Verifikoj. Verifikoj nga drejtoria e takimeve. Ferati, do të bëj. Vendimi, vendimi i jashtëzakonisht shumë mirë të dhënat dhe lutemeni, do të thënë ka vetëm një gjë që është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme. Një organizatë që është linja kombëtare për viktimat e dhunës dhe viktimat e dhunës së bazë seksuale, edhe viktimat e dhunës gjinore dhe asaj seksuale, një lloj si organizata të tjera që janë linja e fëmijëve, një lloj si organizata të tjera që janë të trafikimit dhe një lloj si organizata të tjera që janë shelteri që merret me personat LGBTQI. Në këtë rast marrin fonde nga shteti. Personalisht Iris Luarasi nuk paguhet nga këto fonde. Këshilluesit që ju japin atyre ndihmë psikologjike, juridike, nuk janë njerëz, asaj dut, nuk janë, jo, ti e bërë akuzën, prit një sekund tani. Në momentin që ti thot, 180.000 euro, nga 2050, deri në 2024, po s'ka marrë për ty. Që i kanë shkuar njerëzve, që janë binonjës të ndershë, dhe që japin viktimave, këshillim psikologjik, dhe u japin këshillim, dhe u japin këshillim, dhe u japin këshillim, dhe u japin këshillim, dhe gjo, zoti Bardhi, u mendoj, që duhet të, po pra, dhe unë mendoj që Zoti Bardhi duhet të shkoj dhe të shkoj një rrëtë duhet të shkoj duhet të shkoj dhe të fshi plurin e vilës Flamurnokës, duhet të kërkoj sa një derisës logari për Bacuan Akus, duhet të bëj disa gjëra që i kanë në katarsisin e vetë politik, për para që të bëshin legë, që të shkëshuese, ju japin atyre, duhet të bëja bosh të gjëra. Po, a da bërë Ferati dhe ka pyetjet koka, e se dhe s'kam da ishën ko. Po, tani nga kërësia të vilës, duhet të shkosht kërkose për Bacuan Akus, që pakuen nga qeveria dhe për në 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 njerëzit paguhen për hukut të ndershme, nuk mundet, nuk paguhen farë asë zero lek. Ma e mërën nga i dirama me votën. Dhe bëj analistë në patoni nuk është paguhen nga buqet i shtetit. Zero lek zë emrin ti. Patoni s'ka nga për gjallë për hukut i rama. Qartë, kurse ti, e ke qartë, unë nuk është qartë. Unë nuk është qartë. Unë nuk është qartë. O, i rrisë se për qmerë. Nokës, duhet të shish njerë, se aju nuk është duk sot, edhe duhet të nëzjerësh Baçanakun e Berishës, duhet të nëzjerësh Zabari, që ta qaj prap Zoti Berisha, sepse këto janë të gjitha thoni që i ke bërti. Në Thesar, nuk ka asni zero lek në emrin tim. 2019, 2024, a do në lirë të mbaroj në Ferhati. Atëherë, ndejoni që
për opinionin publik, sepse unë dhe Spartaku nuk jemi pjesë e këtyre debateve, ne mund të flasim vetëm mbi bazën e këtyre dokumentave, as për të mbështetur gazin, as për të mbrojtur personin e akuzuar këtu. Për isë vërtetës, në dosjen e prokurorisë, që në momentin e parë, kur kanë përritur informacioni nga prokuroria Hanoverit, janë vënë në përgjim dy shtetasit fillestar për cilët kishte informacion. Pra, Ilir Hyseni dhe shtetasia Pranvera, Aga ose Eberik me biemër Gjerman. Nga 27 ditë interceptime telefonike të ish prokurorisë për krime të rënda. Ky shtetas komunikoi me të gjithë personat e tjerë, të cilët janë të akuzuar dhe të dënuar, tashmë edhe nga gjykata e lartë, vendimi është në fuqi, por për isë vërtetës rezulton që nuk ka patur asnjë bisedë telefonike ku të shfaqet shtetasi Olsi Rama qoftë edhe me nofkat e tjera, sepse për shembull çfarë ndodh? Trafikantët janë treguar shumë kujdesshëm. Do të thënë, personi që është vënë në përgjim ka komunikuar me gjithë pjesëtarët e tjerë që janë dënuar, por nuk figuron... del të komunikojë me shtetasin Olsi Rama. Kështu thot dosja e prokurorisë paktën. Nga ana tjetër, dosja lexoi pak që nuk ka komunikuar me Olsi Ramën. Se ka identifikuar të gjithë personat me të cilët jo, i në dosje, ajo vendim që keti jeni, apo s'mund të prit pra, të lutem, ja të mbaroj. Vendimi referon përgjimet pra, që ka për personat që janë dënuar. Po pra, për të tjerët nuk janë pjesë asaj dosje. Jo, janë te kjo dosje që ka prokurori, nuk ka asnjë komunikim. E dyta, janë te dosja që ka zënë pluri. E dyta, dali dosja. Do dali këtë dosje. E tjetra, të gjithë shtetasit në këtë grup kriminal kanë nga një nof. Për shembull Genci Xhixha është elefanti, Samir Batku është koktuli e tjerë me radhë. Nuk di nëse ka ndonjë nof personi që akuzohet, që ta dim nëse përmendet këtu apo jo. Sa i takon më pas çështjes së procedimit të ndar, i cili është pezulluar në vitin 2018, janë të gjitha mundësitë që me kallëzimin që zoti Bardhi ka paralajmëruar, që do të bëhet në prokurorinë e posaçme, mos lodhet, duhet ta bëjmë me postë sepse nuk pranohen dorazi. Ashtu i bëjen. Jam i përjashtshëm atë. Çështja është akuza shumë e rëndë, edhe procedimi që është pushuar është mbi akuzat e grupit kriminal, trafiku të lëndëve narkotike, ai nuk mund të pushohet sepse afati i parashtrimit e ka shumë gjatë, deri në 20 vite. Kështu që të shikojmë nëse provat që zbëri sot publike zoti Bardhi, që cilat janë indicie, po themi, do të vlerësohen nga ana e prokurorisë posaçme. Unë kam vetëm një pyetje për zotin Bardhi. Po. Nga ajo që publikuat ju ditën e sotme, të dhënat në sistemin Teams për Olsi Ramën ishin deri në vitin 2018. Pra gjithë historiku i juridaljeve të vllajit të kryeministrit. Një, pse zgjodhët ta publikoni tani kur do të thotë se e keni patur që në vitin 2018 dhe a është e vërtetë që këtë dosje e ka patur edhe ish bashkëpunëtori juaj politik Lulzim Basha, por ai nuk ka zgjedhur ta publikojë. Spari për pyetjen e dytë do duhet pyesni zotin Basha, sa i përket të dhënave Timsi deri në 2018-ën, unë ka marrë të dhënat deri në datën e vendimit, pra kur vendimi ka marrë formë të prerë për dënimin. Pra nga periulla e nisjes deri në vitin 2018. Vendimi i apelit është i nëntorit 2017. Kjo ka qenë arsyeja pse ka marrë vetëm këto të dhëna, sepse nuk më intereson të bëj publike se ku ka udhëtuar Olsi Rama në 2019-ën, 2020-ën, 2021-shin, sepse nuk kam asnjë drejt t'i cënoj atij jetën e vet private. Pra janë fokusuar në mbledhjen e të dhënave vetëm sa i takon zbardhjes së kësaj çështje. Okay. Nuk jam marrë me të dhëna personale. Po, pyetjet që kishe atë ka vetë diçka të shkurtër. Po, ndërsa për pyetjen tjetër do të bëj diçka të shkurtër. Jo, në vendimin e gjykatës së apelit, pra formës prer, nënvizohet se gjykata ka konstatuar që veprimet e policisë kanë qenë të nxituara, të paqarta, të pakoordinuara me prokurorin dhe ka patur dyshime të arsyeshme për një dekonspirim të operacionit. Por është vërtet ajo që tha Spartaku, që janë disa individë të tjerë të cilët nuk janë identifikuar në këtë hetim të ndarë. Pyetjet që kishe Taku? Me 5 mars vitit 2018, i pari që ka folur për Timsin në mënyrë të detajuar të zotit e Olsi Rama, ka qënë ish kryeministri Sali Berisha. Po. E ka intensifikuar retorikën e ti në këtë akuzë për Xhibrakën dhe në prill dhe në maj të vitit 2018, mos gaboj, jam i sakt. Dhe pyetja ime për ju është kjo. Pse ju si Parti Demokratike nuk e mbështetët akuzën e zotit Berisha në atë periudhë dhe ta denonconit në SPAK? Pse zgjodhët ti përgjigjeshit se këto dokumenta që ju i nxorët sot i ka patur zoti Berisha që në 5 mars të vitit 2018 dhe i ka dhënë me data dhe me orë dhe me lëvizje të sakta? Pse zgjodhët mbas 6 vitesh? Është një strategji politike
tani pasi bët marveshje me Partinë Socialiste për komisionet, apo ka një arsye që ju zbesonit ke prokuroria e asaj periudhe 2018? Dhe besojnë sot pari nuk ka lidhje me marveshjen, sepse ram dakord që në nisje të emisionit që unë kam qenë gati për ta bërë këtë denoncim. Po pse se keni bërë që kur zoti Berisha i ka denoncuar? Së dyti, unë nuk di që zoti Berisha ka reaguar doktori? Të ketë publikuar të dhënat të sistemit Teams. Nuk di nëse i ka patur i ka patur zoti Berisha, i ka patur zoti Basha, i ka patur zoti Fevziu, i cili në një diskutim në 2019 me zoti Basha në këtë studio, ja të dhëna këto faksimile nga Partia Demokratike, i tregonin se lëvizjet e Teamsit me këtë makinë që ju thoni, AA653DM. Tani këtë makinë që ju e kishit identifikuar dhe këto të dhëna të cilat ju pretendoni si janë të rënda, se ka një të vërtet në këtë histori, që kjo dosje nuk është hetuar si duhet, përse se bët kallëzimin atëherë kur ishit të unifikuar, sepse zoti Berisha, me sa kam parë unë 2018, në disa kauzat të ti, jo, falë vetëm të mbarë edhe këtë, në disa kauzat dhe denoncimet të ti, lihej vetëm nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike dhe nga drejtuesi i asaj kohe nga drejtuesit e Partisë Demokratike. Bëjë shëndënuar për shpifje, zoti Bashkë. Unë po flasi për 2018, unë po flasi për kallëzim penal, jo për retorik politike. Së pari nuk di të them nëse zoti Berisha i ka patur të dhënat e sistemit Teams, apo ka patur informacione. Unë e kam thënë dhe sot në deklaratën time, informacione publike, edhe në studion e Fevziut janë bërë. Mbi përfshirje në vlajtë të kryeministrit në këtë aferë, janë bërë në mënyrë të vjushme. Por kjo nuk është shoqëruar me dokumenta zyrtare nga dosja e prokurisë apo me të dhënat e vendimeve të gjykatave. Po çështë këtu ka nisur vetëm me indicie, më zoti Bari. Së dyti, po. Së dyti është e vërtet që mund të ketë patur më shumë se sa një bashkëpunëtor, po unë ju referova vendimit të gjykatës. Dhe vendimi i gjykatës flet për në orën 15:50, u fut në sheshin e pallatit të njëjtit forestrat me tarka AA653DM me drejtues personin e paidentifikuar të moshës 45 vjeç me flok të shkurtra. Pra flet për këtë si person të pa identifikuar. Dhe ju referova këtij rasti duke qenë se përdorusi i makinës rezulton të ketë qenë Olsi Rama. Për të dalë zoti Fevziu se lam pa thënë disa gjendje që e përmendi pak edhe Eni dhe Spartaku. T'japë të dy informacione. 2-3 minuta, 35 minuta. Nuk u faji. Në dosjen e që ky art më bë rrëfimin e në dosjen. Un kam marrë me qendrim politik. Në dosjen etika rrëfimit të tij problematike. Është krejt problematike. A mund të... Në dosjen e prokurorisë është e vërtet që përmëndet fakti që operacioni është dekonspiruar dhe Genci Gjigjo ka arritur të mos shkoj, sepse të mos shkoj, po i kompaton se ke për dhe rrugë. Në që se nuk të duan ty, duan qëtarë, unë s'ka marë për ti formuar. Vezion, o bardi më sumë ko, dhe për jesim dhe fjallën për katërve pastaj dhe s'kam shumë minuta. Dhe qëtarë do duhet të dinë që Genci Gjigjo është informuar, si shto, dyshon prokuria, dyshon gjukata apelit, zoti Bari. Prokuria, pra, bazuar në të dhënat... Apelit, thot, në konkluzionin ton, thot, mendimin ton, thot, në bas të dhënave që ka quar prokuria, pra, është në dosje që ka dorëzuar prokuria. Pra, dyshohet që Genci Gjigjo, sepse grupi kriminal, pasi u takua në Tiran, kishin lënë takim në laborator. Dhe aty vendosi policia të ndërhyjë. I vetëmi që nuk u arrestua, ishte Genci Gjigjo, i cili ishte nisur për në Xhibrak, dhe si pas vëzhgimit policor është kthyer në rrethrotullimin e zonës Tegut, me shpeci Maramënse, dhe rezulton, thot prokuria, të ketë kaluar kufirin në mënyrë të palishëm në datën 14 janar. Qfar rezulton në 14 janar? Në 14 janar, shtetasi Olsi Rama ka kaluar kufirin e Republikës Shqipërisë në pikën kufitare të Morinës në orën 15:38 minuta dhe ndryshe si që janë regullat e përdorimit sistemit dhe si që është ligji për kufirin në Shqipëri, në sistemin Teams
janë fshirë të dhënat e automjetit me cilin ka kaluar. Po dinë që e fshirë se mund mos këtë kaluar. Po ka kaluar me automjet, si ku ja ja. Po, hajde të çëngra pra atëherë, s'është fshirë. Si? Jo, jo, është fshirë pra fshirë, nuk ka targ makine. Pra thuhet ka kaluar, i jep numrin e dokumentit identifikimit, datë 14/2015 ora 15:38. Linja me cilën ka kaluar autovetur, pra ka kaluar me autovetur, në pikën e kalimit të kufitar të Morinës, dhe vëndi i targës është Bosch. Pra ka kaluar me një automjet të paregjistruar. Dhe sigurisht që këtu ka një dyshim të arsyshëm, pari se nuk do duhet regjistrohet automjeti me cilin. Po, duhet të personi që ka qenë aty, të kujtë Bardi, për këtë që thatë, ju thatë që zoti Olci Rama ka dalë në orën 15:38 minuta, është sakt? Dhe si pas timsit. Ndërkohë, dokumentat thonë këtu që policia, njësia vëzhgimit policore, pozicionuar në Xhibrak në orën 15:00, ka konstatuar shtetasit Ilir Hyseni, Arjan Dalipi dhe Gentian Gjonej, duke derdhur në pjesën e pasme të objektit në Xhibrak nga krau i magazinave, disa kova të mëdha dhe fuqime ngjyrë blu. Në orën 15:10 ka ndërhyrë policia në magazin. Nëse Genci Xhixha është njoftuar në 15 apo në 15:10 të rreth rrotullimit Tegut dhe ka ikur me shpejtësi, po themi. Nëse thuhet, ku e kemi? Si po themi? Po ku e kemi që ka ikur me shpejtësi Genci Xhixha? E ke në dosje në vendimin e gjykatës. Në vendimin e gjykatës. Po ma nxjer, të lutem, këtë cila faqe? Zotri, në vendimin e gjykatës shkallës parë. Atëherë pyetja ime është si ka mundësi ka ikur Genci Xhixha për 38 minuta, ma nxjer pra faqe. Po ja pra ku e ke? Për 38 minuta në pikën me pikën kufitare të Morinit. Ma nxjer se un po ta nxjer saktë. Sa minuta i bie ka nxjer zotri vendimin e gjykatës sa apeli. Po. Ndërkësa, dokumenti që po të referoj unë, po të tregoj unë, dokumenti që të referoj unë, në cilën orë, në cilën orë, pra po pyës, po, dy orë gjysë. A mund të përfundoj, pare e nuk bëhet fjaj që është këtyre në orën 15, në cilën orë, që është këtyre në orën 15, dhe zdyti asë 15:10, asë 15:30. Ajo që thash unë dhe që është në vendimin e gjykatës dhe më lejoni pa kohë sa të gjej faqen për kapës dhe nuk kam përmendur vendimin përmendësh. Thuhet që Genci Xhixha, si pas bisedave me ish djalin e kryeministrit kohës komunizmit, thuhet që ishte në shtëpinë e ti dhe prandaj po ju pyës. Ku ka qenë Genci Xhixha dhe si ka mundësi nëse si operacioni është dekonspiruar për para orës, si pas dosjes po të them, operacioni është dekonspiruar për para orës, a o zotë Haxhi, a mund ta mbaroj këtë logjikën? O zotë Haxhi, a mundet ta mbaroj? Si ka mundësi që u kapën pjesa tjetër e grupit, u kap tjetër pjesa tjetër e grupit, dhe u dekonspirua vetëm Genci Xhixha dhe Olci Rama. Dhe si ka mundësi këta persona nuk njoftuan dhe Sajmir Batkun që ju gjetën 18 kg kokainë. Tani këto shko pyet ato. Fakti që ti përrjedhën logjike të kokës. Fakti që ti dhe një të dhën. Fakti që ti dhe një të dhën. Eni, fundi dhe pasaj i shtetas. Po pastronin magazinën, do të thotë që dhe ata ishin njoftuar. Po kur ishin njoftuar? Sigur. Kur, sepse ke bisedë mes personave të tjera, pak më përpara. Po çli dhe ka kjo më? Jo, po themi kur ka nikur, sepse Genci Xhixha dhe personat e tjerë, të parin që do njoftonte, do ishte Sajmir Batku, i cili kishte kokainë. Ata lexoj pak të lutem, me që më pyete dhe me që deshe faqen, është në faqen 56 të vendimit. Ja ta lexoj unë. Në orën 10, po jo se smu të... Po më më dhe unë kam kohë, se kam kohë në orën 10:35 minuta, automjeti Mercedes-Benz me targa AA0810KM i drejtuar nga Genci Xhixha ka bërë dy herë rreth rrotullimin e Tegut dhe është nisur me shumë shpejtësi drejt Tiranës. Thuhet në faqen 56 të vendimit të gjykatës shkallës parë. Po pra, po s'ka asnjë emergjencë, ja ku e ke, në orën 11:14 Klement Dalipi ka dalë nga laboratori. Po them, Genci Xhixha ti thua Klement Dalipi. Nëse është dekonspiruar operacioni. Dhe nga ora Spartak 10. Nuk ju kupton kush? E kupton, e kupton. Nga ora 10. Kur është dekonspiruar? Nuk ju kupton.
Po e folni me... Baton të mos nikësh. Nuk kupton publiku që po flisni. Se herë në në nikë. Na kupton publiku. Nuk të kupton publiku. Ajo që po kupton. Edhe je i pa qartë politikisht. Edhe si refys. Edhe të gjitha. Ska pa problem. Ose të kamo që do të barë. Kemë bronë të barë. Do të jesh i qesh që të kesh argumenta për të avroj. Ti më fletë më për argumenta. Po, duke që nervos për argumenta. Po, ka pyre. Për atë të pyre, koment ju dy mbyllje. A keni dini ju që pronarja e mjetit, që rezulton ligjërisht në sistem, është motra e një ish ministre të Partisë Demokratike, dhe nëse po, çfarë e lidh motrën e një ish ministre të Partisë Demokratike, me këtë grup dhe me këtë makinë, a ka lëvizur motra e ish ministres, a ka lëvizur bashorti saj, a keni hulumtuar ju si Partitë Demokratike gjatë tyre ditëve, se këta persona kanë patur lidhje apo jo shoqërore, kriminale me këta persona? Së pari, po, është e vërtet... Po, pëse s'pi thu cila është me amra? Ja, ta themu, mos, s'ka më në... është Onela Vrekur, shtetësja që rezulton pronare e makinës në këtë moment. Unë nuk e përmënda për e si kundër të makinës tjetër, figuron e emrin e zonjës Arta Dade, makina tjetër që unë kam përmëndur. Por unë nuk për i përmënd këto emra, makina tjetër e tretë që ka përdorë po grupi Olsi Rama bashkë me të tjerët, është në pronësi të një praksionerve të bankës Credins. Unë nuk për i përmënd emra, duke qënë se verifikimi që kam bërë, ja ta shpegoj umë se nuk e kam bërë. Përmëndi se dush prokurori për këto. A ta mbaroj të të lutat. Verifikimi që kam bërë dhe si arova në nisje të emisionit, ndollet me pronsin që kanë automjetet në këtë moment. Unë nuk e di si ka ecur pronsia dhe kush e ka patur pronsin në 2014. Sepse këtë nuk e tregon sistemi. Pra sistemi tregon pronarin e fundit të automjetit. Dhe kjo ishte arsyeja pse nuk i përmendë emrat, nuk ka asnjë merak dhe nuk mbroj askënd. Por nuk i përmenda sepse nuk e di nëse janë po të njëjtat pronar që kanë pasur në 2014. Nëse s'kan qënë të njëjtë pronari, kërkojnë dje si për i përmendim këtu në emision, se nuk kanë lidhje me ngjarjen, nëse kanë qenë njëjtën pronar, një e dhënë shtesë për prokurinë e posaçme që t'i thrasë ta persona dhe t'i pyesi pse a kanë dhënë makinën Olsi Rama. A kishit dhënat e Timsi dhe thatë kanë përdorë 17 udhime. Kjo makinë ka dalë 17 herë. Në këto 17 herë, a rezulton që ta ketë përdorur njëri tjetër për vetëm 4 persona që ju keni përmendur? Ti them me data, ne ti më bën një pyetje se më bën pyetje teknike. Makina është përdorur në datën 18/4/2014, ishte 1/4, 6/6, 8/6, 12/6, 11/7, 13/7, 8/8, e me radhë, pra 18 herë, dhe ja është përdorur vetëm nga 4 persona. Gentian Gjonaj, Olsi Rama, Gentian Gjonaj prap, dhe në ultim të përbashkët të katër, Genci Gjigjo, Erman, Hoxha, me shumë gjasa prokuroria, pas të marri kalzimin, do t'ju thrasi si person që keni DNI. Do jeni gatshëm ju, radhë partë regoni, si keni siguruar këto dhëna sistemin Teams, sepse nuk janë në vendimi gjysor, apo jo? Të dhënat e sistemit tim për shtetasin të Olsit Rama. Të tre të tjera po. Po pra të Olsit, kush kanë ndërhyrë në këtë? Pra qudia është për të tre tjera të fëpsi kanë marrë të dhënat e tim. Do pashpunoni, si i keni siguruar, se kjo është pyetja dhe i keni që në vitin 2018, si i keni siguruar? Sepse... Sparë njërë nuk thash që i kam që në vitin 2018. Jo, jo, them në basë të asaj që publikua sot, i keni nga vitin 2018... Si i keni siguruar është pyetja, mështë Tani, në qofë se unë të regoj burimin se siguroj të dhënat, besoj nuk kam në shqiptarë që më beson mua të dhëna për t'i denoncuar. Ka një pyetje për zotë Bardhi. Pedëm shkurt, lutem, po. Fare shkurt, të me thënë, në qofë se ne do bënim një identikit të një njeri ju këtu në studio, edhe ju e një 5 burra këtu, dhe në qofë se unë do bëja një identikit të zotit Bardhi, një nga gjyra që do të veqoja nga ju të katër, të tjerët, do thuaja që është një Olsi Rama, është një njeri që është 1.50, apo në djenin time duhet jetë një 2 metra? Po i gjatë. Po pra, po do me thënë, në qofë se ka disa tipare që janë të veçanta, to do ishin gjërat e para, nuk do thoni gjërat 25 vjeç edhe me flokë shkurëtër. Po do thoni një njeri që është i gjatë. Dhe me syze. Dhe me syze. Se në qofë se do të bërti një identikit të një njeri ju. Iris, qëllimi nuk ka qënë për ta identifikuar.
Mjerim për ata që dokumentat zyrtare kërkon t'i mbulojnë me koprolali. Koprolali. Me ty e ka baton doktori, prap. Tani ke komentin dhe ke një minut vetëm pa, fund për ta mbyllur. Me dy... me mua? Jo, me dy persona, me ty, po, posaçërisht me ty e kam, për asy se unë në këtë emision kam ardhë për debatuar politikisht. Po. E jo me çështjet e shoft prokurorial në studio. Ka pas konferencë për shtyp, i ka pas minutat e vet dhe jo unë ta ndëgjoj një rrëfim kriminalistik filmi te regjithëti te një personazh politik. E para, e dyta, dokumenta më bato jo, jo, në rregull. E dyta, kam problem me moralin e dy personave, ai i cili ka shkruar edhe ky që është në studio. E para, si mund të funksionojnë dy njerëz etikisht? Mranda si funksionon ti me Edi Rama? A bën mund nalë në herë? Si funksionon ti me Edi Rama? Ta mbaroj tani. Po tani për moralin e Sali Berishës kemi artu ne. Jo, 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 festisim keftu për Olsi Ramon tani. Po mirë, ai ka drejt në fjallës vetë. Nuk e devion do të emisionin ai me fjallën e vetë. A kemi një temë ne. Pa i mund plasi për hënë, nuk ka marrë gjoj rradhët e batonin për hënë. Baton vazhdo. Jo, kjo është pastaj. Fëtër studiot flasin për Sali Berishën, jo më do flasi për Olsi Ramon. Jo e kishte me tyje, jo me Berishën. Jo më e kishte me mua dhe me Sali Berishën. Aksesor Berishën. Pra do merret me mua dhe me Berishën. Me ty pra. Veç me Olsi Ramën nuk merrem. Me ty baton. Dërgoj që ne jemi ftuar. Me ty do merrem. A do jo problemin e kam me moralin politik? O baton, unë as një problem. Me moralin politik. Por sot kemi ardhur për Olsi. Baton, jo për pasionet e Olsi. Po për përfshirjen e Olsit në trafik droge. Kam problem me etikën e paraqitjes. Para po, ka mungesë më etike që ne vinë flasim për dokumenta shtetërore të përfshirjes së vllajit kryeministit trafik droge dhe ti flasësh për Sali Berishën në studio. Po. Pra, e vazhdosh akoma me teorinë fajin e Sali Berisha. Ti flet pa vërtetën, duke më thënë se ti ke dokumenta, me dokumenta. Ti ke mbrojt kriminalet, të gjithë ti ke fol për personin e Shkodrës. Po. Domethënë, nëse ky, nëse unë kam folur, ti baton, ky duhet avokati, ky unë nuk i studio, por nëse jo, i kriminal vetë buri bas. I kriminal vetë i Ramës e dytë. Po ti ke folur ti, po ti kishën folur, ti ishte i që mos bën teatër. Ti je dëshmitar, secili qytetar është dëshmitar. Nuk e ndërgjysh më. Avokati i të gjithë kriminalëve të Ramës të prekur nga ligji i dekriminalizimit, avokati çdo afere korruptive të Edi Ramës nga njëra studio në studio në 10 vite, pasher, dhe është pa diskutim mbrojtësi i çdo zhvilluri të Edi Ramës. Dhe kjo është një fakt që i pa më ushën. Kush i po hyrë? Ky qenë ka dhe i poshtë, se, i pa moral. Më thuaj, një aferë, një afer të Ramës, ku ti nuk e luaj për rolin e avokatit pa pagesë. Ky qenë ka dhe i poshtë. Më thuaj, një rast. Nuk kam pas, fjallën i poshtë, se ke përdor kur, as një herë. Një afer, kur as një herë. Qas ka përdor, fjallën i poshtë, se ka thëmë për njëri tha. E pa për ty. Po e vërtet a dhe më bofevzi. Jo, jo. Ti do mos ku të bëjnë gati mishte dhe shokët, që i një pasionet shkojmë burë. Të dhe më bëvërteta. Duhet a ketë një besim për publikun. Besimi është ky pra. Besimi i publikut. Ti je avokati i çdo afere të Edi Ramës. Ti je referenca këtij njeriu. Pra ti ke mbrojtur më të pambrojtshme, ti ke mbrojtur vetëm një vjet më herët. Ti ke mbrojtur në Zenit çdo afer, çdo afer të Edi Ramës. Ti je avokati më i zellshëm i aferave të Edi Ramës. Baba i Zenit ka qenë tokfjalçi i këtij njeriu. Ndryshon kjo fatin e Olsi Ramës. A e ndryshon fatin e Olsi Ramës kjo? A e kujtoni këtë njëri nga Elbasani? Baton. A e kujtoni këtë njëri nga Elbasani? Baton. Fatin e Olsi Ramës nuk e ndryshon të vijimi i... Këtë njëri i cili është politikani i tashëm, i udhëheqjes se partis, se rrithëm e limit në Elbasan, ka thonë, do vdesin gjithë, sikur kë.
Falënderoj morali politikin këtij. Kjo është një gënjeshtër, është një shpiftje. Më çon në gjykat, më çon gjykat. Çoj gjykat. Nëse çoj gjykat. Por edhe e treta. Kundër ti duhet të shkosh në gjykat për të mbrojtur Olsi Ramën dhe jo vish në studio të bësh avokati. Nëse ky njeri e vërteton që Olsi Rama u fajtor. Po, unë do dal publikisht. Po çdo thosh. Do, jo, do dal publikisht. Po tani çka edhe për këtë i del kundër. Jo, ne përkrahje të këtij njeriu. S'ka thonë për kanalin e tij. Po nuk e vërtetoi. Po nuk e vërtetoi. Po, le të ik nga politika për arsye se ky s'ka moral publik, mendej. Kur të ikë arsye se njeriu i cili nuk ka etik për çdo afer që ka bërë. Prezencës duke gënyer para syve. Duke mos me pas memorë, edhe mbel për të bërë avokati falas dhe për të bërë zhurmëlimin. Ik, le të kalojmë tani në një situatë më të qetë. Ti nuk je njeri i cili, po, mbaro shkurt, jo, nuk je njeri që ose se folë gjithë kohën. Nuk mundet me fol gjithmonë. Nuk mundet Fevzo. Ky s'ka moral me fol. Kri nga nervozizmi, dy gjëra kam unë. Nga nervozizmi i Batonit. Si jam fare nervoz. Nga fakti që portali i Batonit dhe çdo media kontrolluar nga Partia Socialiste. Ky denoncim i sotëm nuk është pasqyruar Fevzi. Tregon që kanë arsye për të dridhur si që dronë. Prit, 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 asnjë moment nga goja fjalën Olsi Rama se ti ma nxjerr kompresishë. Atë ne kalojmë shkolle para publicitare në pjesën e dytë të historisë Tejndes, që janë është histori në fakt interesante, bëhet fjalë për dy vëllezër, Gulian dhe Fation Poçin, të cilët kanë nisur në kohën që ishin student një biznes me paratë që familja ju dha për të kaluar vitin shkollor, ata patën sukses në tregtinë e këpucëve, ndërkohë që tani mbasi patën një sukses me dyqanet Poçi për shitjen e këpucëve, kanë vendosur të krijojnë këpucën e parë made in Albania për të shitur në perëndim, duke nisur nga Italia. Është një histori e rrallë e Fation dhe Gulian Poçit. Do kalojmë menjëherë në këtë histori, ndërkohë do rikthehemi në pjesën e tretë, do jemi në studio me Alket Islamin për historinë Tirana from the air, i dokumentari që ai transmetoi dje kur bën pasqyrimin e fotove të 30 viteve në Tiranë nga fluturimet e tij. Fiks 30 vjet që fluturon. Njëra mas tjetrës, pra. Shihemi për pjesën e dytë dhe rikthehemi në studio për pjesën e tretë.